Unaza madhe, unaza mesme, unaza cepit. Çdo rrugë i themi unaz. Jo, i thua ti. Po kshu janë unaza, unaza ku je? Sa përkash Vasil Shanto. Jam të unaza madhe, kush është unaza madhe? Po pse, ha, pra jo. Po kush është unaza vogël, unaza re, unaza vjetër? Ai, unaza e re, unaza e madhe është një. Unaza e re, ajo quhet. Po, po e madhe. Po pse quhet e re dhe e madhe? Sa tani është bërë, ajo është shumë e madhe. Është e re dhe e madhe. Pastaj kthehemi tek ajo e vogla që kemi mësuar gjithmonë. Ajo është del aty te lagja ime te rruga parë. Rrotull, rrotull. Tek ajo rrotull, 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 rrotull. Me gisht, ja. Rrotull me gisht. Rrotull me gisht. Herë në këtë anë, herë në këtë anë. A e ka këndu rozit? 82 gjithmonë më bërë. Ne gjej pak, Zela. Po, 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 do presim sa të gjindet? Po, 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 e vendosë rrugës aj. Vendosë. E, po, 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 gjitha jo mjegull? Gjitha e mjergull, urdhra. Mjergull apo mjegull? Për një rë që ti se vërë. Fjallë ringel e dhe i. E, po si erdhët, mjerë erdhët? Mua më lajmëroj Bora. Nuk e di për ty. E më i zoti më pëndet me ty. Sa më shohin dashurohen një qindit. Dashurohen? Është rrëhe bukur, da shumë rrëhe. Rrëhe, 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 rrëhe. Rrotullo me gisht, rrotullo me gisht. Hejt në ton, hejt me ton, hejt me gjithë gjithë më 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 më. Rrotullo me gisht, rrotullo me gisht. Hejt në ton, hejt me ton, hejt me gjithë gjithë më më më. Këtu e dhe të lagja, duke kërëpara. Se ju e dini që ne kaq duam edhe mirëmëngjes Rozana Radi. Rozi, Rozi, Rozi është gjumë në këtë moment. Po pra, kur ta shoh se e shikon thjesht do t'i thon. Jo, e ke gabim, Rozi na ndjek gjithmonë. Po po, Chelsin, Chelsin Rozi. Natë e mirë. Kthehemi pak tek mjegu. Jamë ku na mbeti apo te lepri atje. Qartë. Te lepri që po vrapote në përfushën, në përkotrën, në përmalën. Tek mjegulla që t'i lajmërojnë pak njerëzit të cilët po dalin në këto momente nga shtëpia për punë. Keni kujdes. Bëni shumë kujdes, sepse është një mjegull e frikshme. Po, sidomos Sibi autostrada. Pse kjo kohë kaq e keqe sot? Po, pse kjo kohë kaq e keqe sot, kur ne kishim gjithë ato samit, gjithë ato është pasojë e samit da. Gjitha të sanduiche që u hëngrë, gjitha i Macron që bajti atë fjalim. La një shtëllung. Iku dhe na i la. Ta heqim më mirë. Po, do ka të ngrënë shumë që na la ashtu. Ka ngrënë grosh edhe na. Ka lënë grosh, po. I kanë dhënë fasule bio, fasule bio. Por duhet parë nga ana pozitive ama se e la këtu. E hëngri këtu, po e la këtu. Nuk e morim me brenda për brenda, po ngrit në atmosferë tani. Të gjithë ato atmosferë. Mbetet atyre që han të gjithë këtu na i lënë neve. Jo, më jo, ore. Një sekund, është thjesht një mjegull, se ata që janë ngritur sa njerëz. Sa kujtuan me vërtet që është e... Po, s'ta mos njështë të... A mo ti tani? Dhe me vërtet njerëzit duhet të ecim me kujdes, sepse sot ishte rrezik, të pak të natorë që kemi dalë nga shtëpia. Norën 5 e qerek. 5 e gjusëm, 6 e qerek, nuk e ecim. Ajo ora jo, ne vetëm ne zakonisht.
Vetëm ne, a di çfarë do bëjmë në ato orë, domethënë do bëjmë video nga jashtë, do i vëm dhe do i vë dhe makinës trishë. Zgjohem emocional. Po, nuk thua ashtu, kjo është një gjë e mirë se nuk kemi trafik këtë lodhë. Po. Orë ti hall kur ikën nga puna që ke trafik, hall kur vjen kur s'ke trafik. Çfarë? Është shumë hallë që në pas ditë djalë. Se kam hallin unë që s'ka trafik, aty jam i gëzuar. E kam hallin thjesht që flem me natë, zgjohem me natë, çu nga fundi i emisionit do jem këtu nga fundi i sezonit. Ku po filloj prapë? Sytë mia do jenë në kile. Arsyeja është që kur mbaron punën të shkosh në shtëpi. Te familia, te këna dhe baba dhe jo të brendësh lartë e poshtë. Noj qera tesh. A ju fola mirë. Në sa mirë. Jo, fole drejt, fole drejt. Të përshëndesu nga lartë kape. Unë edhe juftova dje, po ju smerë, juftova. Jo, nuk jemi nga ato. Jo, mërë ne. Ne jemi shpi, pun, shpi, shpi, pun, pun, shpi. Kyqër. Po ju qatë bëtë mbrëm? Shpi, pun, pun, shpi. Shpi, pun, shpun, shpi. Shpun, shpi, shpun. Shpun, shpi, shpi. Shpun, shpi. Aty rotu. Le të themi. Bora, po ti je mirë sot, se ishen qikë se pa që e kdja? Sot jam një yll. A, të ndrit, yllin, bau, moj. Në të thash, ti lash porosit kur ike. Dhe që, unë them që ta... Frenosh atë idenë që kishe në kokë, se nuk ka asë një alarm falsë. Ishte të jeshtë një viroz. Një viroz të nërë. Një viroz bdalaqe. Po, kotë fare, nga këto. Kotë fare. Nga këto që vinë dhe ikin me të njëtën shpesi. Jo, nga këto që në epin ca i dera, pëshun, kotë fa lidhje. Po, po, në zdo të thëmë për njërës që kanë shumë oreks, për shëmbëll. Kanë gjithmonë. Ata njërës e kanë gjithmonë. Gjithsesi ka shumë viroza. Shumë viroza. Po ka viroza, pse? Ka viroza. Ore mos të zënt, po të them. Ka viroza, jam dakord që ka viroza shumë. Është stina tani. Stina. Ndryshimi, po. Ndryshimi i gjakut. Se na i tha ai atëherë doktori? E do ta marrim edhe njëri të na thotë për ndryshimin e gjakut. Je me stomakun ti ke probleme. Jo, e kam me mëlçin. Me mëlçin. Mëlçia këtu në qendror. Këto dhe këto. Mirë, unë them se përmblidhemi pak, se do na vini një mesazh në regjia që përmblidhuni me shumë mirë mbrapa. Mesazh. Me pikë cuditse në fund. Shkojmë te videot virale. Ka lezet, ka lezet. Ja të shanuse je, bravo, bravo, bravo. Po mua si më mbanë do të njëri e shumë. Bravo. Sa të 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 bora në se kërë. Se patë këtë, a? Si se patë këtë, unë këte kisha me shumë të shirë të shqiptin. Kërë keni një antirë të dyja. Qa ishte, nuk të... Bravo. Ky trendi bëri namë në një periudhë. Para 2 vitesh mos gaboj tash. Po, nesër. Hajde çik ua. Gabuar. Hajde bëjmë një xhiro bashkë ndaj. Ne kemi gabuar. Ashtu. Këta indianët i çojnë këto video. Hopa. Ja, ju përshëndes me atë tastirisin, shifeni pak atë. Do shohim këtë anë. Ratata. Shive si performon, shive. O, bora, i kante. Opa, saj. Balerina i. Whisky kolla. Fix, fix. Ua, mami. O, zot. Fix, një ditë të djeli që si e pushim, të do flet, jo, bora. Më falë, këj po bëngë shtu? Jo, është alarmi. Po shi qatë fjetë me. Qa portreti më rënë në zes. Se kur po kalon do një vapor. Opa, opa shemi së rash. Qa bëjnë që unë atë shtu? Opa, the Bluetooth device is connected successfully. Sabura, pow! Iko Palaska. E kemi ftu në emision të na vjen nesër. Shive tani. Që nga me virozë dhe kjo, si bora, dje. Mam, dit lezerin natyrë shumë, dje fix ashtu. A të kemi të pak si turbër. Jemi kërë zonë. Pak si turbër. Kërë më në zjëpë në
Okej. Për mbledhni. Jo, vazhdoj, vazhdoj, që m'pëlqeu. More frymëzim nga kjo video. A kishte kështu nota muzikore të dhura? Jo, jo, fare, s'kishte asnjë gjë atje. E kishte, kishte një re fa gjor, një re fa gjor, po. Si minor çaj ato. La minor. La minor apo çe dëshën tuaj. Gja minor. Po. Po, ne kalojmë te titull, po. Kalojmë se u hapëm shumë. Për ne të tjerët. U hapëm shumë serioz. Shi, shi, shi. Okej, po. Ne po bësim edhe rik. Lexo tani. Vizita, po ja, prit një sekund, cervikaliste. Ja, ja, doli, vizita, doli. Po, vizita e parë zyrtare në Shqipëri. Presidenti Macron takim kok më kok për 30 minuta me Bajram Begaj. Wow. Ai disi janë takuar cupi. Hajde, hajde. Kok ajde. Më kok. Kok më kok ishin kështu. Ja. Në këtë pozicion? Ja, ja. Ja, prit, ja një sekund. Prit, ja një sekund. Ja, sekund. Ja, prit, prit. Ju një gjithë koga këtyre regjia. Ja, ja, ja. Këtë pozicion. Shite, a, manë me sa të bukur që nga e... Ta një sekund, unë një djetë je Macroni, se duke më qësi franceze. Në jam Bajram Begaj. Je aji, po. Aji. Fiksi, me së gjurat e mija, kaluan këtu të këty. Jo, s'ka lejnë, se s'kam vënd. Je fulti? Jo, jo, nuk ja lejon ai një neuron që ka. Kok më kok dhe ai ishte kështu. Ma, qu'est-ce qui passe? Në France? Oui, oui. Pas oui, pas. Oui, oui. Rofte mi kishia. Dakor, po çfarë folën këta për 30 minuta? 30 minuta. Oh, derisa e kanë zgjidhur një herë se si do merren vesh, mbaruan 30 minuta. E kanë lidhur. Derisa janë marrë vesh, domethënë. E lidhën dhe e zgjidhën. Po. A, bën një kështu domethënë. Po. Po, derisa dhan me këtë dorë takohe si përshëndetet dhe ikën. Fati kombit është në duart sigurt atë ne. Që u bë kjo, domethënë, ne jemi të qetë si komb të gjithë. Shyshyr more. Po ti fol më djalë. Domethënë unë ju ftoj të qetësoni. Tanë po ndihem pak më. Ha, më ndihem. Unë ju ftoj të qetësoni. Si ishte? Ta le prit e tha kështu ky zotria. Si e tha, është po vesh më. Si jo. Ashtu. Lëvizë. Iku, ja, iku, ja, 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 me hile. Ja, me hile. Ashtu, bravo, e, të vësi, ma pas ke diafragmën me e. Bora, bora. Ashtu, ma pas ke diafragmën me e. Kujdesa të të edhe ty në ajer, të luturoj. Kënëm të titulli tjetër. Normal, e për qarë prisje ti? Apo prej titull tjetër? Prej tjetër. Ah, okej. Jo, më po prisje arejnë që të ngrihej. Jemi? Procesi integrimit më i mërzitshmi në botë, ramën në krah të Macron. Shpresojmë që mos të na humbas dëshira për të qeshur ose për të qeshur ose për të qeshur ose qarë. Përveç se qeshjes. Tani më fal, procesi integrimit si më i mërzitshmi në botë. Më i mërzitshmi në botë. Wow, kush e ka thënë po? Oj, cubi, moj bora, po ik moj, moj vajzë, gjinë një pun tjetër. Pse mërësh me cubi me e... Shpresim mos nga unë basi, tha. Ti ke bërë detyrat shumë mirë, na ke mësuar shumë mirë, ik tani. Po, po, po. Na bëri gati neve, na bëri gati. Do të të nderojmë deri në fund. Tani mund të sumurëm të mamë. Jo, vazhdo tani, vazhdo. Hare, tani na shpjegojnë qik. Nuk mu më humbi dëshira për të qeshur. Au, pse? Jo, jo, unë them procesin e integrimit. Ajde, dhe sjellim të në vete së. Këtë e tha i gjati. E the, më falë, e the ti këtë. I gjati. Që e tha i gjati. Edhe ti i gjati. Jo, unë i gjati, thash që e tha i gjati. Se ne gjatët merim i vesh. Aha, këshu juve. Kutojmi. Dhe ju duke të mërtishme. Ajz qiko, ajz në rëllaj. Ajz qiko. Ne merim i vesh, ne gjatë me gjatë merim i vesh. Dhe pastaj? Jepi dhe ti optikën të ndër. Shpresojmë që mos të na humbasë dëshira për të qeshur, ose... Ose? Kjo ose jashtë. Ose tre pika. Ja, ja, ja. A, aty më ri, te ka to tre pikat. Po pra. Se më tishin dhe dy. Si thonë një pikat nga Korça. Në pika mo. Jo, pikla. Jo, e themi pikla. Pika mo. Pika mo. Po, po, pika qu. Kujdes në ato qërë ati. Nuk shumë diti nga përgradesi Korça se dhjo. I kam studiuar unë përgradecare. Je marrë shumë? Po, po, jam marrë shumë gjatë. E kam pas të e në diplome. Aaaa. Diplomën se mora se i studiuar kishë. Ha, pra, se thashë në ndole mashtru. I studiuar kishë. Po, tani që lidje kishë me përgradecin dhe Macroni. Po, në këtë orë të mëgjesit truri jonë. Ja, tani përshumë a ka shkuar Macron përgradecin Korçë, këtë. Gabim ka bërë Rama që nuk e ka quar. Të ka i Paris, të një një vogël, t'i thoshtë, ka një gjë. I ke Parisin, po kemi dhe ne i Paris. Kjo është periuda me bukur për të shkuar. Një Paris, ku hajmë ato lakrorët, që ajmë ato që gjurë. Bërreçka, lakrorë në saqë. Me piklat. Bërreçka, me periklat e fshira.
Ore, pse quhen të fshira ato njerëz? Po fshihen me fshirë. Bëhet me dolla dhe fshirë. Mo i fshihen, mo i fshihen. Si mo i fshini vërdallive në përshpi, pastaj na jepni neve ti ham? Marrin. Marrin një fshes edhe një lec. Edhe i fshin me petulla. Petullat i pastroj mirë mirë dhe. Tani, nëse unë duhet të sjell petullat fshir aty, që ti hash live, edhe pse ato kanë hudra dhe djathë se ashtu. Hudrat na bëjnë mirë në këtë. Na bëjnë mirë. Kur ti kanë ftuar. Në të kundër, të gjithë bashkë do shkojmë po gradecës ajën kort që ti ham. Do fshim petullat. Fshim petullat gjithë bashkë. Që të kanë me makronin tash unë se unë ta shpjegoj, po do. Ne kemi filluar me makronin edhe dolën me petullat. Jemi mirë. Shpërndahuni. Festa me bëjnë. Nisemi për kort. Shpërndahuni. Festa me bëjnë mbaroi. Hajde ikim. Ishte kënaqësi, faleminderit. Mirupafshim, mirupafshim, ishte kënaqësi. Unë s'di të çojmë, po se si, jo po ti më çojsh dot si. Mirë, hajde ulni aty. Do të shapojmë me zemër, hajde rim kur vetëm kështu. Ulu çupi. Provoj një herë vendin tim. Si ishte ajo kënga rrotullo me gjisht? Rrotullo me gjisht. Aman sa të bukur e jeni. Hajde, më tonë tani këtu. E ndrua vendin. Ma honxori. Unë e pash vetëm një moment si Selami e Nishiri, që dëshëra këtu për parë. Për herë të parë ndrota. Sa bukur Mario. Ku pas kemi qenë, pas kemi vdekur. Ua, flamuri, sa i madh që çën ka. Sa shumë e pas ka. Ua, me ju mbi kokë, sa bukur që dukesh re. Mirë që kam yllë sot mbi kokë, se dje kisha mbi kokë. Zemër kujdes me kthimin se jam su vetëm në këtë skefaj. E, Cubi, e diti që më lanë diçka mbi kokë dje mua? Që të lanë, më zi? Ta dishti që më lanë mbi kokë mua dje? Ti gjë, atë që ka gjën e kujtë, më, atë gjën e kujtë. I mbajtë dot, kjo ka rëndësi. Ti e djalë që mban. I mbajtë gjithmonë. Të gjatë të rënda. Dukesh sot je. Je plot. Jam plot sot, tash nuk kam vend. I si këtu i kisha fikse tu. Tundu pak. Mua personalisht. Tundë me silce po na prishtrim. Do kthehemi pak te. Do kthehemi po merren mend, s'po di nga. Ke shumë të drejtë. Shove ndryshe, je mësuar në të mëngjer. Ora, ti shikoj të dyve kështu një këtë, një këtë. A do të dalim para? Do të dalim më pas. Ja, ose po shkoj këtë. Në këtë emision, pse u strabikova më shumë. U strabikova se di nga mbaja syt. Ose isha gjithkohës po të shupa. E zgjidhim, ja, shikojmë titullin tjetër, ndoshta lexohet më mirë. Sa bukur kështu, ha? Pëlqeka, çika bukur. E diun se bëri Cubi këtë. Ah, ka vë çik tash. Duam këmbën e dytë të Mbappé. Ah, këmbën e dytë. Po, të majtëm se djatën. Po dhe qa dori a i da një rrë me tjetës? Dori me dy dhe a i. Do bëjmë shmos të jemi Europa Balkanit. Procesi integrimit me i mërzicmi në botë. Vazhdo kë? Po, po. Ka i shumë që nga mërzitur? A i shumë është mërzitur sa i do dhe këmbë në Mbappés. A, për këmbë të mbarë. Po që e që për është këtë revon këtë. Këmë të cubit, me të cubit, s'ka që. Nuk ka problem. Atëherë, vazhdojmë. Barbie. Po. Kam vetëm një problem të këtë pozicioni këtu, nuk e di se si qikon bora, por ty të reflektojnë syzet dhe unë nuk di ku ta mbaj shëndrimi. Mos e vetë mundi, në skajgjë, mos më shifë në sy fare. Po jo, e kam halin të se më duke se po më zënë, të jenë si bora. Se tani, qiko, tani kam këmbën e Mbappés, kurse ti si, që lo ke bukur. Më falë, këmbën e Mbappés ti, këmbën e Mbappés a i, atë Mbappéja, ku të shëndrojë. Fokusojni pak cubin, regjia, cubin pa. Edhe ti që nge fix. Falem derit. Tani unë kisha halin e Mbappés. Një këmë ti, një këmë baji, me qëfar dori Mbappéja? Por i dhe ti Mbappéja për moment. Êshtë du të këmë. Mbappéja e shive. Bështet o i qika. Edhe ku por i. Fix aty ku duhet, po. Titulli tjetër. Opa! O, sa bukur dërët një foto bashkë Macronin, me që s'pate mund të da të takojë lajë. E përde ti një foto me Macronin, me të shive. Më këte, më këte. Hidhja dorën të shpina? A, të jo. Super, po, fantastike. Rinë, kam që të se mund të bësh edhe ti një foto aty. Provoj i herë. Me kë mund të bëj foto? Me të gjatin ti. Unë jam në mes, edhe kom që vi gjatin. Kje me të gjatin, po. Jo, jo, gati sa sputi Macronin për parë, te. Jo, jo, jo në buz. Ska që sa ishë francesë. A do ke, aaa, me eqdo. A do ke një proces më të shpejt integrimi për Shqipërin? Rama, do duhet ko që mesajji Macron të thyej veshin e atyre që?
Ore, ky këmbë Mbappes, veshin Macronit. I mërziqëm po. Buzën unë. Mërziqëm po çau. Buzën jam mori Rama, veshin jam mori Rama, këmbën jam mori Rama. Bo, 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 jam mori tërë, nga sa kap. Ore, jo, unë seriozisht tani po vloj të mërzitem. Pse? Nuk kanë shkuar mirë bisedimet. Ja. Me mitin. Me mitin, ja. Diçka ka ndodhur. Nuk ka mundësi, Rama tani me gjithë të mërzitje, me gjithë të gjëra. Është mërzitur me sepse veshme. Nuk po integrohemi thot në Bashkimin Evropian. Veshin tjetër. I ka dhënë dorën. Po kur mbarojnë veshët, çfarë ka? Dorën për dorën. I dha dorën, ishte dorën. Mund për trashëgime. Sa bukur ore. Do gjej një gjë ai për t'u kapur. Un them që të fluturojmë te tjetri. Fluturojmë, ndërkohë që neve fluturojmë ande, a fluturojmë pak neve këtej, ju lutem se më zuri. Jo, jemi tani mos ndrejmë. Jo, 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 jo. Ka një gjë që do të jetë problem edhe për regjin se kemi mikrofon nga ana e kundërt. Wow. Wow, çnafte. Po çna bëni nga këto gjëra? Sa bukur. Ja, po bukur, bukur, mirë. Hajde. Hajde, do të telefon. Hajde, shive tani. Tani po u erdhin gjyra të gjithëve. Wow. Lexoje tani këtë, lexoje. Hajde, këtë me puthje, po po, këtë me puthje e çan Bora, jepi Bora. Puthuni më shpesh dhe do busohuni më lehtë. Ja se çfarë tregon studimi më i ri. O cubi shumë një puth të kotë. Më fal, po pra puthuni se do bësoheni, apo puthuni dhe do bëso? Puthuni më shpesh. Dhe do bësoni më lehtë duke u puthur, harxhon energji. A. Lutem. Po, po, po. Shive, shive, filli e përfill. Shive, keni më nevoj për fakte. Jo po dieta keto, jo po kjo, jo po kjo, jo po kjo, jo po fut shekjeri, jo po karbohidratet, po po. Merë aty pak... Futi një... Po... Hajde regjia, zbatojnë regjia. Si që na jo Tarkan? Që ishe kjo Tarkan? Që ishe kjo Tarkan? Kis, kis. Po, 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 ka qënë, ka qënë. Shife Robert De Niro, Maraman. U për baba Robert De Niro. Për herë të shtatë. Për baba për herë të shtatë. 79 vjeç. 79 vjeç. Po. Robert De Niro të regon djesit e ti. Ka dhe shpres për ne, o cubi. Ore, më falë, një sekundë. Shpres për ne, po e po. Po të lutem regjia ma këthe pak. Babi. Ba. Mos e me seriozisht. O ba, mos më rikot në shtëpi. Bëj një punë. Ka nevoj për një motër ose një vla. E, cubi, po, mos ju drejt të babit e shu se... Se? O, ma! Po, mami në shpje ka babi. Mos ju drejt të babit e shu se, a e, po si kledi nuk është e babi. Po, mami në shpje ka. Mami në shpje ka, po, mami e shkret. E? Qëtë e kësi ratë ka se babi për shumë mund të dojt... Mami, qaka? Mund të dojt të t'i gjoj ty. O, qaj, thaj. Edhe një përmbi të pelinës. Edhe një përre. E mbyllin të mamë si zotrinë. Edhe një gushbardë duhet. Po pa, gushbardën është gjatë procesit. Fu, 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 fu. A ka një... Next! Por e ti mos ki halin e babën të tim, ti dhe të mamit tim, po shiko ata të tutë. Ata të mitë, pa ja, i mi nuk zbesoj. Është 79 tjetëri. 79, po. Ka shpres. Jemi mirë, jemi mirë. Jemi mirë, ka shpres për gjithë ne. Po, ka një gjithë, a ishte për herë të 7, se ka njërë që mund t'jem për herë të parë 79. Për herë të parë? Që ka bërë gjithë të vitaj? Po, s'ka gjithë të fabrikën e duhur. Për qaj ka e kishtë, aj, për qaj, apo? Apo? Për nevojat fiziologike vetë. A, birë, o birë. A, birë, o birë. Të ti, Bora. Në mëre. Jepi, Bora. Po, qëti ja, përre. Imagino, një. Ashtë momenti që duhet të mbyllim cubin në depo. Imagino, një. Po, kur të vide, kur të vide një ish kolegut, se ish kolegut, i themi tani, apo i themi. Prap, shëndet. Shëndet. Shëndet, shëndet. Prap, me të mitë. Andrea Vreto. Si thrisit ju, Andreas? Ndreci. Ndreci, kështu thrisin? Po, tani, Ndreci, ja, kjo është një riu fikë që do të apësin për pepilat e fshira. Por, a, më duke se për ta për pëmë të fshira. Ja, kur dhe. Pas ka dhe pëmë të fshira, këta i shëkëm. Me qënë se ne i kemi marrë disa nga
ish kolegët e tu që ishe në Kalifornia, disa. E keni vendosë shumë në vetë vete, po. Po disa. Tani do të fillojmë edhe një herë nga fillimi. Kush ka ngel kështu për dam? Do ta kthejmë një rubrikë. Kush ka ngel pa projekte televizive? Po tamam. Kush ka ngel pa projekte televizive ose pa ushqyer? Kush pa punë me të ndvi këtu? E po mirë se për shembull për ju artistat nuk shkon kështu pa punë. E pa projekte televizive. Pa projekte more. Po pra, televizive se do të shfaqen. Ka një projekt interesant kohët e fundit, kjo është. Dhe që kështu, sot do të takimi dhe do të angacpojmë pak dhe për martin që ka pasur me ju, ti mos folë në atë pjesë, si që ke dhe Gjem Andrea. Unë po iki po pikafe, ju. Unë po rrëti dhe cepi, së më ndihem fare. Ti të vëndi jotë, më fali, pa vazhduar më te, kisha ca gjëra unë. Ti mora unë gjitha. Gjëra, oke, ky dy skaleta, dy telefona. Mora unë gjitha, urdo. Jo, jo, mirë bëllë, se të duhet, të duhet. Do dhe pak ujtë të mbush gotë? Jo, faleminderit. Dhe kështu, Rej, se ajo, i njef rënje dhëmbal, kolegët të saj. Jo, jo, saj. Dhe ne. Po, pra të njojmë edhe ne. Deri të dhëmbal apo, po të kë rënja jo. Gjashta. Ajo që mund të këtë ndëruar. Si ka pasur martë një me Turian Hyska, me kolegët. Po, të shkemoj ti në raport me veten e vetë, Andrea. Mirë është, Ndreci është gogja djallë shumë. Ndreci, do të lëndë ne të themi Ndreci. Ndreçka. Si dhe njëve, ndreçka. Pasionet e ti, qëfar po bënë, qëfar do të bëjmë njëtë. Dhe të them një gjë që vërtet më ka marrë mali, sepse nuk e kam takuar. Vërtet? Po që në qërëshor. Takohen pas qërëshor, përri kushtë. Ame ti zdit numërosh. Takohen pas 5 muajsh, emocionohet cubi live. Ua, ja, këtë djarë ka filluar që të kuptojt e njështë. Meret me titë, po ja, marë profesionin, në vashavash. Shkoj gjemë dhe. Pa profesion jam vetë, jam këshu freelancer. Qa të bësh kur të rritesh? Gazeta muzikant. Gazeta muzikant. Dhe më pas do të shkojmë në Itali me Skype, se s'kemi se si shkojmë. Së tarë se na ke përëndoj bilet. Akoma jo. Tash mu se bërë zemrën të madhe. Ajo zemrën e madhe e ka, po duhet dhe gjepi. Ne duhet të shikojmë veprat. Me fjallë, o, u, të marim qafë. E ha, të ne, u, të në madhe të shkojmë me këtë sportin e drifting. Qa është kjo? Drifting, o, au, që ja bënë makina kështu. Au, au, po që duhet këtë ne? Sepse, kampioni Lirim Gjura, po? Do të na thotë sot se si ka arritur që tjetë jo vetëm kampion në driftin, po njëndër sportistës shqiptarë më të stikatur, që në këtë loj sporti, a i të pakten, ka bërë shumë zhurmë. Dhe një dhe pysin si ka qenë rukëtimi ti, kampionatet, qëfare të rhejsh pasione, adrenalina për të qënë pjese e drifting dhe gjithë shka tjetër. Po, në lidhje me Skype, do bëni se do bëni dhe shikëm nga ekrani. Munda e kështesia në i makinë këshu, në të që bënë drift. Të kishë probuar njëherë këto. Ne e sili në këmë studio ata. Që të sili në studio? Ato, veglën, që bënë këto. Se cikë veglën e vetë, dhe vëthe motorin, makinen, violinen, inën. Janon, inën, po, mozën, turin. Me turin s'ke punë. Mirë, e lasë. Dhe ishë zyrtarisht është përfaqësuesi i Shqipërisë në garat në Katar, që kështu do të na tregoj pak më shumë Lirimi. Dhe pastaj do ta mbyllim me Orej, kujdes varsën, thot regjia. Se bën zhurmë. Regjisi rëfë të shkro mesajë, mirë të ngrej zërni këtu në studi. Regjia, faleminderit që na njoftoni me mesajë, nuk ka problem, mund të flisni dhe që aty edhe. Me emi dhe, shati niku. Do të mbyllim me këngë. A, me këngë e balle, ne e dim. Do të mbyllim me këngë e balle, po pëse nuk i fusim dhe një... Qarë, një balle. Balet. A, balet. Po, Rej, din do një nga këto ti? Që të mbaj në aja? Në i padjeshkë. Bravo. E po, merve shumë nga padjeshkët. Me pjeshka. Padjeshkët, po po. Pjeshka. Shu. Tani me mua mereshme, e. I kam suar gjitha e po bëhet artisti kompletu. E, me mua mereshme. Tani është i kopsitur. I kopsitur. Aldo Hoxha na vjen në studio dhe do na tregoj për publikimin e këngës më të rejtë, klipit më të ri që është Lotët e Dashuris dhe gjithashtu se si arriti që kjo këngë, kjo melodi të kthehet në hit në TikTok. A qanë me dashurijat i? Edhe qaj, morej. Po pse na prek ta një këshu? Se edhe unë qaj nga dashurijat. Zeno, moj motë. Filojnë. Edhe unë qaj nga dashurijat. Qan shumë? Qan? Shumë. Jo, jo. Edhe një shoqja i me qaj. Au. Po, po. Shoqja jo në gjithë. Po kush qan do të thot që... Që do, vërtet. Po pra, do, interesohet, dashuron. Pa, disi qajnë se ja të marë, ja ribe qarë. Ja të marrë, ja marrë një tjetër. Ja marrë një tjetër. Ja të marrë, ja marrë një tjetër. Oke. Kurse unë qaj se kam ca qep vërdalë për shtëpi. O ka dhe një këngë tjetër në fakt, Aldo, më ngacmove. Ti më ngacmo në gjithë më gjithë mua.
E kanë. Pis më lë të qet kur. Një sekond, atë e kanë ngacmuar ajo. Ajo. Çfarë ska qenë ajo? Po mirë më ja bëjmë pse? Mos i ngacmoj ajo. Ka edhe nga ato që ngacmojnë. Po, ka. Ka, ka. Ka apo s'ka, pse ri heshtur ti? Ka. Mhm. Po pastaj çka ka tjetër ku djali? Kërën ato dhe si ka rritur që të ketë të pak në 17 klipe në Mosgaboj të realizuar. 17? Po. Filmen. Dhe që më rrim o ditë zizit, që më rrim. Po dhe unë i kam një 12, po si njerëti. Do të ftoj një ditë në emision. Po të ftoj një ditë. Bëj një bio time, një janë që jam do me dhe të bëj një bio time. Po? Do të mbyllim me këtë, por kemi një gjë se ky djalë këtu ka filluar tani të jetë në ekranin e MCN-s në mëngjes, në drekë, në darkë. Dje ishte tek natën me Aulonën. Ke filluar të flesh këtu më. Fundjavë isha te Mira, tani në fundjavë janë prapë te Mira, isha te Aulona, y ishim te Rozia në kalum. Po ti u thua këtyre më një dhom, një krevat diku këtu me një cep edhe. Po prandaj sot ky iki natën në shtëpi dhe vi natën ku po çfarë po rri këtu. Jo, ku si kem fare. Sa dalë që këtu un pap pap kevi me antin. Hajde vëlla, futu. Kishte folur edhe për ne. Me vërtet? Na kishin bërë dhe lëmsh ata. Pse? Cumbi e martuar me fëmijë. Cumbi e martuar than kurse bora në lidhje. Me i marrdhënie. A vash vllai tash? Më fal, a isha me fëmijë? Po ka që në rregull jemi. Cumbi e martuar than. Rei si një djalë shumë korrekt tha, jo. Jo, të lutem, mos i bjerë një qafë kotë. Ashtë e kunder ta. Mos ma bëni cubin me fëmijë edhe borë me qarë. Borë ashtë e më duar. Mire një borë, jo që një atë. Më shumë në ashtë jetëson kjo pjesë tjetër e borë. Aman, më një thash aman se kemi shefe, në mbytin një gjesë. Aman, mora, aman. Dhe cubi tha është një mardhenjë. Edhe lidhe në në zgjidhe një cubin. Lidhe borë në zgjidhe një cubin. Folja për ty, i thash gjitha, me që mi the mos trego, i thash nuk trego jasë njeri ju. Edhe diti që une kam djerë, kam këto di, do me thëmë si kur më morë sot ndjem sikur jam zgjidhur. Se ti thash unë gjitha, të zgjidha unë ndjem. Faleminderit. Të zgjidha, të lutem, lutem. Të zgjidha edhe ndonjë ditë tjetër. Na zgjidha edhe ndonjë ditë tjetër këtu rrotull. Shiko, tani atje, atje mbrapa. Atje ose mbrapa. Atje mbrapa. Mbrapa është Dorisa. Nuk mbrapa, i çik më mbrapa. Është shtylla. Jan ingredientët e recetës që do bëj sot krenari. Aha, pa hajde pra, shkojmë. Ku more? Atje mbrapa. Te tavolina. Më fal, po ti je me syze, unë jam pa syze. E, po tani të kam thënë vëri syzet. E ha. Janë ingredientet e recetës, edhe ne do mundohemi që tani ta shohim pak edhe të kuptojmë se çfarë do bëj krenari. Po thuaj që ti nuk di asë gjë. Po unë di vetëm ingredientet për që po i shoh atë. Që janë, cilët janë ingredientet? Preca të shira. Filla. Gjithsesi aty je në të njëjtën. Po të zbuloj unë shumë miell. Unë shumë miell, unë shumë spinaq. Oh, jo, jo. Kem dhënë spinaq me mëngjes. Edini atë Tironsen juve, spinaq kur e hat kënaq. Spinaq kur e hat kënaq. Spinaq të kënaqi me hekuroqi. Kështu që unë do thoja, më dëgjoni mua tani se kam bërë një horoskop për ju dyja sot, perfekt, jo, jo. Po dhe për gjithë ata që po na ndjekin. Ju a kam qëndisur një horoskop. Se bën gafë dhe nuk e qëndis Dashën dhe Demin. U e qëndisur që kam lidhë dhe fjonë në mutë e brirët. Papion. Të dyve, po, papion. Edhe këthemi pas pak, që ndroni me ne në zjo me më cënë. Ropshti. Ropsh po që deshe i thaj. Dashi, Mërkuri do ju ndihmoj të largoni rutinën nga jeta juaj në çift gjatë kësaj dite. Duhet të shtoni edhe pak dozat e imagjinatës në mënyrë që atmosfera të ngrohet. Beqarët nuk do kenë dashuri me shikim të parë as sot dhe kjo do i zhgënjej paksa. Në planin financiar nuk duhet ta humni optimizmin dhe sikur të përballeni me vështirësi. Me durim gjithçka mund të zgjidhet. Demi, ditë shumë e paqëndrueshme kjo sot me për ata që janë në një lidhje. Nuk do keni një komunikim të mirë me partnerin dhe kjo mund të sjellë goxha probleme. Beqarët nuk do e kërkojnë me ngulm princin e kaltër, por në fakt për ta do ndodhë diçka e mrekullueshme dhe e papritur. Financat do përmirësohen ndjeshëm fal një llotarie që mund të fitoni. Binjakët, tregoni gjithkohë të disponueshëm për partnerin tuaj sot dhe jepni atij ndihmën e duhur nëse do ua kërkojë. Toleranca gjithashtu do ishte një virtyt i çmuar. Beqarët nga ana tjetër mund të fillojnë dashuri pasionante me disa persona që i kanë njohur që në fëmijëri. Me financat duhet të tregoni shumë të matur, edhe shpenzimet e nevojshme duhet i kryeni me kujdes. Gaforia. Nëse kohët e fundit e keni neglizhuar partnerin tuaj, sot duhet kujdeseni më tepër për të dhe t'ia plotësoni dëshirat.
Ka disa personat e jashtëm që po presin rastin tua rëmbejnë, kështu që mos ua plotësoni dëshirat. Beqarët do jenë në një ditë shumë të zakonshme. Në planin financiar, situata do të vazhdoj të mbetet e njëjtë, por të paktën probleme nuk do ketë. Luani, duhet me patjetër t'i sqaroni mos marrveshjet që keni patur në jetën tuaj në çift dhe të filloni të bëni plane për të ardhmen. Nëse lini gjithçka pas dore, do jetë tepër vonë. Për beqarët do jetë ditë e nxehtë dhe mbushur me emocione. Ëndrat tuaja do fillojnë të realizohen një nga një. Situata financiare do jetë mjaft përshtjelluese, prandaj kujdes me shpenzimet. Virgjëresha, asgjë nuk do shkojë sipas parashikimeve tuaja gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Prandaj bëni shumë kujdes me ato që do thoni. Partneri nuk do jetë me humor të mirë dhe do i ngelet qejfi shpejt. Beqarët do kenë prioritete të tjera, të cilat nuk lidhen me dashurinë. Situata financiare do jetë shumë shqetësuese dhe problematike. Kërkoni ndihmë. Peshorja, do vendosni një farë distance me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe ambientin në çift do fillojë të ftohet. Yjet këshillojnë të mos e lëshoni veten dhe t'ia lini gjithçka kohës, sepse nuk do arrini të ruani lidhjen e krijuar prej kohësh. Beqarët duhet të tregojnë paksa të rezervuar me personat që do takojnë. Financat do mbrohen gjatë gjithë kohës nga planetet. Akrepi, jeta juaj sentimentale do jetë shumë më e bukur se sa ju e kishit menduar. Do arrini të shprehni më lirshëm ndjenja dhe do jeni të gatshëm të përjetoni eksperjenca të reja me partnerin. Beqarët duhet të tregohen më të arsyeshëm dhe jo t'i jepen të parit që do ju dalë përpara. Të ardhurat do fillojnë nga pak të stabilizohen, edhe në këtë plan do të ndiheni më të qetë. Shigjetari, do keni konflikte të shumta me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe nuk do arrini dot të flisni qetësisht me të. Gjithsesi, yjet këshillojnë të mos dorëzoheni deri në minutën e fundit. Beqarët do jenë me humor të mirë dhe do tregohen më të hapur ndaj takimeve. Financat do jenë paksa të ndërlikuara, por me ndihmën e miqve mund t'ia dilni mban ta stabilizoni situatën. Britsjapi, një klimë ngrohtë bashkëpunimi do mbizotrojë gjatë gjithë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Së bashku me partnerin do thurni edhe plane për të ardhmen. Beqarët nga ana tjetër do kenë një ditë plotë për plot me takime interesante. Mendohuni mirë dhe qetë, bëni zgjedhjen e duhur. Financat do jenë paksa delikate sepse do ju duhet të kryeni shpenzime të mëdha, por të domosdoshme. Ujori, partneri do ketë shumë angazhime gjatë kësaj dite dhe nuk do mund t'ju kushtojë dot aq kohë sa dëshironi. Mundohuni të tregoni më të kuptueshëm dhe të mos i mbani atij më ri. Beqarët duhet i shprehin pëlqimet dhe jo të mbyllen në vetvete. Në planin financiar mund t'ia lejoni vetes edhe ndonjë shpenzim më tepër tani që situata është më e qëndrueshme. Peshqit, çdo gjë do shkojë më së miri ndërmjet jush dhe atij që keni në krah gjatë kësaj dite. Madje do i zgjidhni me shumë qetësi problemet që keni patur. Nuk do nguroni as të kërkoni falje nëse keni pasur ju gabimin. Beqarët duhet ta lënë veten të lirë dhe të mos bëjnë çmenduri për të gjetur princin e kaltër. Në planin financiar, do jeni të detyruar të merrni disa masa strikte. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme. Mirëmëngjes, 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 mirëmëngjes. Do të takimi juaj. Jo ti, pas 5 muajsh. Ua. Edi ai. A ju do të zvash. A ju ardhi. Ardhi a ju. I la bletet atje. Aha. Na sodhi gjëmbat neve. Jo, tek ne erdhi mjalti. Pra se me që la bletet. Po kush është ai, do thonë juve. Andrea Vreto. Me mëgjes, me shterë. Me mëgjes, me mëgjes, si jeni. A do përshafojme dhe njerë? Hajde, përshafojme dhe njerë. Pari mos e prishim fare këtë të lyrë. Po ku jemër qënë, ku jemër djallë, ku jemër? Se ngele njërës duke shkruajtur, ore juve gjithë ju shikojmë njëri këtu njërin aty, atë djallim se nuk e kemi parë. Që të thosha, unë është duke u marrë me bletët? Po pëse mos e o thosha mos e gënjeje? Mos e gënjeje. Me këtë punë jam marë, po bëjë rëthi muaj që jam që e kam letësuar punën, edhe jam rikëthyre në Tiranë për të dhe një intervista për të e. Se këta u surprizuan, këta nuk e besojnë. Unë një thashë, ore ka biznes tjetëri. Bravo! Rriti këtu! Rriti! Na tjetëri! Për i njërë që këtu dhe. Ore, mirë koshere, për së nësë dhe një këshu një nga to plaka që janë ato. E, ne kemi 10 vjetë që i lutëm i stresin që së nësë e lërëtëri. Lërëja të dhe një. E, është nga zona. E, juve. Ti vetëm nga tregonë për ato petlat e fshira, po së ne i ke cilë kur.
dhe vazhdon me biznesin tënd, dhe themi kështu, sepse personalisht ishte totalisht një biznes familjar më shumë, nuk është shumë i fokusuar i zmadhuar si biznes që ashtu, pas një punë që merrem gjatë kohës së verës, për puna bazë është kjo që kam bërë dhe që vazhdoj të bëj, aktor. Aktor. Po. Po si aktor. Aktor. Po, unë të thashe edhe që në prezentim, tani projekte televizive, se kështu mundohemi themi për artistët. Po. Ty do të shohim, ose këndërmën të jesh në pjesën të një projekti televiziv, sepse shumë aktor po i shohim gjithandaj, për momentin. Para vitit të ri nuk besoj se kemi një projekt konkret. Pas vitit të ri. Do ham edhe vitin e ri, do të ham vitin e ri. Pastaj do merrem me disa problemet mia shëndetësore, jo disa rregullime të imazhit. A do t'i bëjmë në fund? Më në fund, kemi pak kohë të lirë. O, urime! Po që deshe, da i po të duhet. Ja, pa që deshe, dhe shala, nuk kemi dhimbje, se po me ndojemi. Qa do bëjmë, se kemi shumë kohë që kemi diskutuar. E para do bëjmë unë në cubi se një problem, për shembull, që e kam pasur, ka thënë doktori, do ta bësh rreth mosës 27 vjeç, 25 vjeç që mbyllet. 27-25. Pastaj ato kaluan, unë isha i zënë me televizionin, me aktrimin. Opja, në anëzorë në aktri. Kujto pas ishte doktori. I quaj të misionin si doktori. Ja, si që e thamë, aktrimi nuk në latë kujtë shtoheshim shumë vëmendje këtyre, edhe do merre me këtë punën e sistemimit të vetes. Do të kusë sistemimit të vetes. Pa një tre mujosh. Po, kjo ka qenë sugjerim nga mjeku, apo edhe kolegët e kanë vënë, do më thënë të kanë thënë që pse, si që është ndryshon sugjerim, kjo është sugjerim shëndetësor, pasi una, nuk e di si thonë, kam thyrë kur kam qenë i vogël edhe nuk marr frymë me një krahë, e kupton? Edhe do bëhet një pastrimi kockës. Është një ndërhyrje që e kam shtyrë gjithmonë. E kemi qef. E kam e qef, po nuk ka po më pas. Nuk po ta bën s'ka faj. Nuk e faj. Të mungojnë kolegët e Kalifornias, unë do vazhdoj të them 2XL-ja, nuk e di. Unë jam akoma. Po 2XL-ja. Është arsyeja, dashuria që kishim në atë staf, është arsyeja që pse s'po po lëviz për të gjetur diçka tjetër ose për të gjetur atë ngrohtësi, e kam menduar si të vështirë për ta gjetur me atë ngrohtësi që kishte ai staf. Edhe jam shumë i lumtur. Sa vite u bën drejtësi? Unë do të thras drejtësi. Pa fund. Çubi u bën diku gati. Sa vite u bën? 10 vjet gati me të një me këtë staf që unë kam. Me ata, jo me mua. Me ty me 20 vite ndërprerje. Si ka qenë ardhja jote në 2XL? Nga një telefonate bosit, më telefonoi Turi një mëngjes, më tha, ti ai djali fresk fare, tha, po i thash unë. Ne tha kemi dëshirë të kemi pjesë të apartamentit 2XL. Ka qenë koha kur është larguar Gent Zeneli, Ermal Mamaçi. Okej, thash po kur do të takohemi? Ajde, tha, në Don Bosco, tha, takohemi, e prita, i shkoj ta prapë, unë po presi, i thash, kam një orë. Këtu jam unë në Don Bosco. Këtu, si që në pritëm gjezit. Po, më tha mua, mi tha, ajde pa këtu lartë, unë gjitha unë aty. I tha, se kam një, kam bledhe dhe realisht, unë nuk e dija që a ishte me pozitat, ko e di, me ato poste a ishte renda, e dija një person që ishte drejtus në këte emision që përmë që visi i qurë. Poste të renda. Edhe, pa them, tha, do vish nesër, tha, në 10:30, më tha të Kristali. Më falni. Okej, do vi, thash, vajta atje. Erdha, tha në mua, Juli, po ti tha. Djali. Djali, tha. Gazetat jo këtu, për jashtë. Më tha, shune, mua më ka thënë Turi të vi në 10:30. Po të ka thënë Turi, tha, u luktu dhe mos u qo për asë janë syve. Ula, ti e unë prita Turin, thash mos më thosht e gje, filluan këta boba, pa thaj, wow, i unë për rria si mërqitur, se zbeja do të ashtu, e kupton. Mbaruan ato provat, i pari unë që mbaruan miru pafshem të atyre, largujem një të lirë. Nda e unë kësha ndajme 2 orë, se prisat më thosht e shka. Më falu, shëku më harove. Dola unë i pari, më kapi kështë rrugën, thë mua, të duke të vështirë kë puna me këta, dhe thash, ku di unë atë, nuk e di, thash. Pa, hajde, thash, se të mësohesh. E që nga ajo ditë? Kishe një suri dhe nuk e shumë fakt. E kështë e bërë fakt dhe e ka pasur me shumë dashuri që të më mbante. Nuk e di, janë disa arsyet. Në më të tjeshtë të mori ditën e parë, po themi që ti të shikoje trupën. Konkretisht, kjo ishte një dashuri e vlajtë të Turit që tha të ka pëlqyer Elio me këtë rolin, të fresk fare. Qëfar ke për të fresk? Po pra si, për gjithë njërës që nuk e kam ditur, personalisht nuk e kam ditur këtë gjë të fresk fare dhe që ka... Unë kam qenë student në Akademinë e Arteve në vitë të dytë akademi me profesor Fredin. Kishim aktrim një mëngjes,
nuk u zgjova si një mëngjes i zakonshëm. Ne frekuentova shkollën si të bërë si para se jeri në mëngjes. Ne frekuentova shkollën në 10 e gjysmë. Aha, po mirë, jo në një gjevet. Një veçanta ishte se kishte vajtur, kishin vajtur disa veta për të parë student për audicionet një seriali, edhe unë nuk isha, e kupton, që për atë gjë që duhet, atë ditë që duhet isha. Edhe unë thash, o shqyrta, se kanë qenë këta, s'kemi bërë mësim, po ju direkt mësim, i thë, shqyrta, s'keni filluar, i thash unë. Po jo bre, tha, po të donin të të shikonin, tha. E o mirë, i thash unë, tani, se e vëmë, nuk e vëmë. Sa vëndësit. Ok, tha, dakord, bëmë marua mësimin, tha, kini takim 5 e gjysëm, tha, në Don Bosco. Ok, i thash, pa tjetër. 5 e gjysëm e rdi vinde mamaja nga Erseka, unë nuk i kja dotë. E lash ta kimi në nëte. Se ta shumë do vema atje tani, do në shikoj, a i në i ka parë në mëngjes këta ku di unë. Edhe si këto sikletet, jo me shkollë ishim e ke prasush. Jo, jo, për kur jenë shkollë, nuk e vret shumë mendjen për një punë, ose për diçka se kënaqesh me ato materialet në shkollë, jo ti përkushtojnë kësaj, edhe i merë këto që gja. Kjo është thilbi që duhet të ushtrojnë. Pasta janë këto të tjera. E ne, se me marrin këta të klasës, me thonë Andi, po këta të kërkojnë, thot, pse nuk po vjen ti, thot. A më kërkojnë, se tani u bëqë është gjatë serioze. Se po, se thasë se ishe takim në grupë, po më kërkojnë, thash, direkt, edhe shkojnë, të ba. Më takojnë, mi japim të materialin, ishte një YouTube boy, një djal nga fshati që, ej, kështë jeta në fshat me mamin me. I kënë qëmë si material. E ledzova unë shumë mirë, tha, do vishta ta ledzoshta për 2 ditë, tha, në orën 5. E vajta unë. Vajta unë në pesu materialin se kësha ledzuar për erë të djetë atë ditë. Proba tavoline. E ledzuam në një zyra atje me këtatë klasës, morën dhe një djallë tjetër nga kursi, u thanë faleminderit tjerve, na thanë që do vazhdojnë një serialin, uf, caktua, po thanë do vini dhe ta ledzoni në sytë të dikujtë, thanë. Po. E okej, thashon. Kushi? Po, ha, kush ishte? Turi ishte aji që vendoste aty, po, kush të vazhdojnë, e kam ledzuar një ditë. Turi ka qenë në flokë qethur atere, e kam ledzuar, i këshumë djali mire, shkujtho. Edhe më morën atje, mua e bera aty YouTube boy. Aty ju pëlqeva pasaj. I pëlqeva Turi dhe më telefonoj për te. Wow, wow, wow. Hajde, hajde. Atyre, le temi që Turi është një ndër njerëzit më të rëndësishëm në jetën tënde. Në jetën time, po, pa tjetër. Pa tjetër, ta theksoj madje. Ta theksoj madje. Ta nënvizoj të bjeme me tush. E pra, do... Me tushke. Se të dy momente shumë të veçanta, ato kanë që ta akademia dhe pasaj që u futaj le temi zyrtarisht pjesës e aktimit. Po, vendimtari, a i që ka marrë vendidheja atje për të pranimin tim, se për dersa mua më thanë, okej, do jesh, po më thanë do të ledzosh njerë tjetër për të vendosur më te, i bie që a i ka qenë. Mirë, me gjitha të mos arë në gjithë të rëndësishme, sepse Turiani ka qenë producent. Po. Nuk e di, atë ko ka qenë drejtor në atë televizion dhe duhet të vindet të shikon të gjithdo loj hyrje ose njëzit që do yni në këtë televizion. Shue mendoj, se isha shumë i vogël për ta gjykuar atë ko, nuk e di, qar pasi fillova në apartament e kuptova që ky ka qenë drejtori që më ka marrë atje, kupton? Ky ishte aju i madhi. Ky ishte aju i madhi. E kështë menduar ndo njëherë që do t'ishe... Tama me aktorë të tjerë, do t'ishe bënda një spektakl, e kështë ndërruar, po a e kështë mendruar? Po, e kështë mendruar, danë se kemi ndërruar edhe në basë edhe në shumë. E keni ngatruar këtë e regjia. Dhe një pakat të foton, një lutem. Një më përpara. A fut të Julit, s'ka gjë. Një më përpara. A, më fut. Në silë një Julin, po. Ishte Julia, nuk ishte Andre. Po, kur të kenë ko, mund të heishim, pa. Më i veçantë që ka shënjuar jetën tënde, se ke pasur shumë eksperienca, ke pasur shumë lëvizje në për role, ke qenë shumë kameleon në për role, po çka ke atë rolin që ti e pikas? Shikon, ne rolet që na jepnin më shumë kënaqësi ose që ndiheshim më mirë, ishin rolet që luanin me njëri tjetrin, për shembull profesorin që luante secili një nxënës të caktuar që ishin prapë me njëri tjetrin, pa. Jo me një skenar 100% të përcaktuar, logjika apartament, ato i shijonin pafund. Pa. Pastaj që të themi një kameleon në rolet të mëdhaja, unë nuk jam, e kupton? Tu hop të rishën vetë, e pranoj nuk jam në forcë më shumë. Bër më shumë, dhe e ke gjetur veten apo të zënë roli dhe ke thënë okay, unë do të shkatë? Jo, e kam gjetur veten te këta rolet, për shembull që të bëja të bullizuarin, e kupton, duke e pranuar më së miri që ishte një aktrim dhe... Në fillimet e mija i kam pasur shumë të vështira në këtë pjesë. E pra, këtu nga tregova. Fillimet e mija, këto sikletet, për shembull, dhe kur e kujtoj, për shembull, që kthehem brava në kohën e apartamentit, se
E arrita shumë lirimi, lishmërin e vetës ndaj skenës ose këtu në një kohë shumë të gjatë me këtë staf, e kupton? Mm-hmm. Gjatë të cilën personi që unë të thashë ta analizojmë dhe ta bëjmë me tush, e ka pranuar, e ka pranuar dhe mua më ka mbajtur, e kupton? Dhe pse këto siklete vireshin re dhe këto këto jo reatliqe, ke parasysh timet ose jo, jo një performancë e shkëlqyer që mund të pritej nga zhenjeri, por dashuria, sinqeriteti, pastërtia dhe kalimi mirë me grupin, ka bërë që unë të vazhdoja gjithë këto vite. Po, familjarët, çfarë mendonin kur të shikonin në atë rol? Mendonin diçka tjetër nga Andrea, apo të shumë që, okay. Tani familjarët gjithmonë presin më shumë, ke parasysh që thonë djali të bej të gjithë rolet kryesore, dhe në këto seriale turke mundësisht i marrë djali të se i meriton o ma kryes me i mirë. Kryes Osman i nenës. Kryes Osman. Prindrit e ke para se gjithë se unë jam munduar të shpjegoj këtë gjë që në profesionin ton ka dhe aktor shumë shumë të mirë që do luajnë heroin, që do luajnë, ka dhe aktor të dorës të dytë, ka dhe aktor... Rolet të gjithë rolet do luajnë. Të gjitha rolet do luajnë. Po jo me mamë këtë, ti nuk e meriton. Unë dhe vetë në fillime e transmitoja dhe ata e vini rejtë të gjerë. E prapikërisht. E transmitoja në fitim. Kurse me kalim në kohës u mësuam dhe këto ishin me zi pristim të ndodhë të i gjerë këti lojnë. Filon të bëndë dhe autoironima. Sa më shumë njerëzit, kur e kuptoje që ajo ishte po, okej. Në fillime ka pasur shumë të vështirë, për ndihesha shumë keq nga mendoja se të gjitha këto bullizmat ishin ofë e mira si personale, isha gjatë të cilat kaluan me shumë. Ashtë më te për tek, tek apartamenti 2XL që duhet kryoni dve situata, mi asonë që në një indisi dhe pasaj kryoni dve situata. Si ndihesha të një raport me kolegët? Kur me të vërtet ishe në rolin e djalit të bullizuar, por që ishe për bazë situatave që tu nuk i njihe totalisht, sa do pritse, nuk e pi u ujë. Ka shish pa djalin. Le më thaj gjithë me. Ti do të bëhet edhe tua kemi kohë. Pas ke qenë. Po kaq shumë. Po jam shumë thoj Salik Meri apo të kisha folur kaq. Thoj po të kisha folur Salik Meri. Nuk kam folur ka shumë. E lodhe djalin, ka i bërë një dorë sot. Po, po të servis për projekt. Ne e vyte u bëgati. Tani që nuk, që ishte kështë? Cile ishte të ishte të konkretisht të bullizma, si përjetoja, si... Po, duke ishen se ishen situatat të tila në 2XT, për shumë, që personazh ose kolegët e tu duhet të sajon, duhet të krijoni situata. Pra, që ta sjellë rolin tënd në apartamentin 2XL, nuk ka qenë skenar i mirë fill dhe ti nuk ishe në lëkurën e një karakteri. Pra, ishe të ndryshonte në moment. Ishe ti në një situatë. Po. Normalisht njerëzit nga jashtë, publiku e merrte të mirëqen që është Subi, është Andrea, jo personazh. Po, pra, po. Në atë rrethana ato kështu, nuk ndihesha keq për shembull që prodhoja më pak. Ndihesha me sedër kështu, por ajo është çështja aftësisë, ke parasysh të prodhosh aty për aty, si në apartamentin 2X. Po, po. Prandaj janë që shkallët e ndara, atje dikush ka procesim shumë më të shpejtë dhe është shumë i fortë në atë të logjikuar në atje, dikush është pak më ngadal. Po. Gjithsesi duhet të kesh dëshirën e mirë dhe të kuptosh se aty po bëhet për të qeshur, ke parasysh. Po, po. Sidomos ato skenat, për shembull, të ofendojmë Andin ose të tjerë. Ato skenat në shkollë kanë qenë fantastike, ju te profesorë. Këto i kemi pa edhe tani për shembull këtë periudhë që ishim në California, kur arrinim që kishim një material të këtij lloji që do ishim si në apartament 2XL pothuajse, ishe shijonim shumë. Pafund. Pafund. Kanë gjetur ndonjë hatri me ndonjë nga kolegët. Po jo, ne jemi po jo, po ne po thua një më. Jo, atri bra, më asnjë, s'u ngjerë më kanë. Po lere kanë. Më asnjë më për koktim. E, po ç'ç ç'ç dika kjo? Po jo, bra, më asnjë. Po ka ngel, po nuk do ta thuash. Asnjë, as me Albanon, as me Julin, as me Igin. As me Albanon, as me Julin, duke thënë kaq. As me Albanon, as me Julin. Jo, kemi një periudhë që nuk kemi komunikuar në telefon, po jo, ai pra me k, me Albanon. Po, s'kemi folur më për për pak kohë, po jo përse për noi problem. Po sa e vështirë është për një djalë nga Erzika që të integrohet në Tiranë? Sa e vështirë është që të çaj vetë rrugën e ti? Shumë e vështirë është, por jo e pa mundur, e ke parasysh se mund ka pasur njerëz që të nga rrethe më të larkëta kanë çarë akoma dhe më shumë, nuk do të gjë. Këtu çdo gjë është e vështirë, jo të çash prakin për mendimin tim. Po gjithsesi në aktrim është pak e sikletshme, pak mundësira të pakta, pasi dalin 13, nuk e di kur isha unë, dilin 13 studenta në vit. Tani s'ka fare student, mos e brit më. Tani s'ka hiqë. Jo, me ka, se unë shikoj në përgjë. Ka, dhe regjia dhe aktrimi kanë, se dalin studenta për vit. Por nuk shfaqen, nuk ke ku i shikojnë të shfaqen. E kupton?
Sepse është tregu i tillë, tregu është i vështirë. Nëse përpara ju jepe mundësia dhe shansi për të futur edhe për të qenë pjesë e aktrimit ose këtyre showve televizive. Ja, bukurit edhe uçisht, njëri më i bukur se tjetri. Ja. Ne kemi qenë në duplex. Në duplex, po. Duplex. Duplex ishte forma e apartamentit, po, keni shënë super unë, e di, ju kam ndjekur shumë, du më thënë duplex, apartamenti. Autografin dhe me thënë të drejtën, jo shumë, sepse thash, janë fanatiki atyre roleve që bëndit ju tek apartamenti i tjerë. Kalifornia ishte një format që ne e kishim parë, publiku ishte mësuar me atë loj formati, sepse ne kishim emisionet e tjera, si Portokalia, si Alpazari, pra është ai loj formati, ndërsa, apartamenti 2XL ka qenë risi, ka qenë një gjë komplet ndryshe dhe bukra ishte se u përqafua në mënyrë të frikshme nga të rinjt, sepse i pëlqenin ne si, jo si karaktere, po ne si vet, janë në situatë dhe gjenin vetë në vetana. Dhe ti di shumë mirë se sa tak njerëzit po të bëjnë akoma ditë e sotme duke parë apartamenti 2XL. Edhe ty ndrec. Po, sepse bëjnë pa, e shikoj atje në TikTok, e shkoj Andrea Vreto sa dalin, përse si jam aktive. Po, ku e ke ndjerë më shumë kënaqësinë? Nga publiku në sallë, apo nga pritja në televizion? Ja, nga publiku në sallë, vla, ishin emocionet të papara. Ne kemi pasur një publik, sidomos apartamenti 2XL, unë dhe pse kam pasur aq pak role, ka pasur një publik që të emociononte kur dilje, vla, dhe të kënaqte po aq shumë sa të emociononte. Ka qenë plot, sa atje nuk ka pasur të duartrokitur, ka pasur të duartrokitur me kënd, me duar, me çdo gjë. Në ulëritje me... Nuk e di, ka qenë një publik shumë i zjartë në këto... Po çfarë ndodhte në momentin që ti merje me njëherë komandën, ti dëgjoje komandën tënde në kufje, që ti do përshtatesh këtu, do përshtatesh atje, ose që ti do bëje me njëherë këtë simbiozën që do kaloje. Andrea futur bërë të... Pire, kompleksojsh apë koma më shumë? Pas taj kur filloja, më ndojsh atë lirojsh atë fanë që të ndojsh. Kishte rase që turi të ulërin të në telefon që Andrea... Në telefon, jo, ma e kishe turi. Atje rritura me të qetë, me shumë dashuri, me më pak dashuri, me të gjithë gjithë të mesme, që të më shikon të sa më mirë. Edhe të ulëriturat kanë qenë pjesë. Po me njëri tjetërin me të sharat, si keni qenë mirë? Ja, kemi qenë shumë stafi mirë, kemi pasë në evre. Jo që i sharat, si tjo, po këto të sharat me lezet. Po ja, më shme, jo, këto të sharat e forta mundi kemi pasur, e ke përra si shpërik sa syet të renda, kurse të sharat me lezet nuk i kemi pasur as një irë, vla. Për të hyrë një staf tjetër, ose për të parë vetë ndiku, se kemi ka pasur një harmoni shumë të madhe dhe një harmoni shumë. Dhe për të gjithë, jo vetëm për mua që mund ta them, mund si mi vogli, po për të gjithë. Po se dukesh tim. Ishin të lumtur dhe për shkakun dhe kur në apo dhe kur vinin njerëz të rinj, ishin të lumtur të rinin aty në atë staf. Ishin shumë të kënaqur. Pas të shkojmë këtu me Gentin, me Gentinela, me Jurin Genti ka qenë pjesë Planifornis. Po partneri me cilin ti përshtatesh më së shumti, që e gjeje shumë veten. Po me të gjithë njësoj ishim në nuk e kemi pasur si staf. Ja, të gishtat e nënës. Jo, unë e besoj, e besoj të kjo pjesë. Jo, unë e botë, sepse do kisha diçka me cubim, shamu që ndihesha më mirë me Albanën, ose të ndihesha më... Jo, në aspekt roli po flasun, jo në aspekt personal, në aspekt roli. Kishim ne për të ndihër mirë, e ke pra se nuk ishim aq kosa ta mendonin më rolin për të ndihër aq mirë, duhet të ndihesha mirë pa tjetër. Andrea, po i këte në mënyre i kemi kaluar shumë mirë. Jo, unë e kuptoj vërtet sepse realisht për që nuk është edhe të thënë. Sepse fakti që ne vinim nga 2XL-ja dhe më pas tek Planifornia, do të thënë ne kishim ezauruar të gjitha këto problematika të tipit që un kam një personazh dhe ky një personazh dhe të kemi pasur luftë të brendshme aktoreske me njëri tjetrin. Jo, ne kemi punuar në grup dhe kjo e ka bërë 2XL-n të suksesshme dhe ne këtë lidhjen që thot Ndreci të lumtur me njëri tjetrin. Nuk thonë, ne kemi pasur dhe jetën dhe për tej, për tej provave, duke edhe shumë të lidhur me njëri tjetrin. Dhe në fakt, Chelsea shumë i rëndësishëm i kësaj gjëje ka qenë Turiani. Po, po, e kam bajtur stafin shumë në... Ne kuptuam se Turis ka e ka ndryshuar jetën Andreas sepse ishte në fillimet e vetë. Jo, gjithë menaxhimin, po. Dhe në fakt të gjithë njerëzit që ne kemi ftuar, po themi kështu publikisht, jo bisedat që kemi bërë më pas, na kanë përmendur se sa rol të rëndësishëm ka pasur Turian Hyska tek raporti që keni pasur. Turi do jetë me lemz tani, do jetë duke zënë lemz tani. Gjithsesi bëjmë një ftesë publike, mund të jetë duke bërë një vrap tani në këtë moment. Sa mund të jetë në shtëpi duke bajtur çupën. Po, se i madhësh. Duke bajtur çupën. Ku të erdhi lajmi për të mbyllur Planifornia? Ndjeve keq, u mërzite?
U mërzita pak që nuk do isha me stafin që doja, e ke parasysh, por jo shumë për të shqetësuar që çfarë do bëhet më mbrapa, nuk e... Ne çuditërisht e morëm të gjithë me shumë sportivitet. Jo, nuk e kishim për kështu. Nuk ishte ai ankthi që bo se... Nuk kishim pse të stresoheshim asnjëri. Konkretisht nuk jam stresuar unë, një që kam qenë aktori më djalim i vogël ta zemra, ke parasysh, nuk jam stresuar unë, jo të stresoj njëri tjetër. Po, ti shikosh, jam në përpunte se cilë. Pikërisht, tek kolegët e tjerë, te çunat, a i ke parë? Visionin e ke parë? Portugali? Si, këshunat e poj. Jo, a i ke ndjekur? Po, a i ke ndjekur, më pëlqen shumë Visioni pa fund. Albano, më pëlqen pra pa fund. Juli me kam ndjekur në ti në Instagram, do bëj një emision të mbeti. Sa po të poj thosha që të gjithë çunat tanë janë elitën e mjë dhe si parë. Po, ty normal. Ty cukë të pam të parën, se ti fillon të parën. Tam nisi cupi. Ti hape perdën. Nuk e mbushi mendin në vend. Njëra në sistemua. Po ai thotë kështu, okay, nga në gjithë mer, okay, këtë cupën ton të pak e sa për zuam. Është në rregull, merr me pjesën tjetër. Tani ne shpresojmë që të shohim edhe ty diku. Po, patjetër. Ti bën pra këto ndër. Do të thonë të hamë edhe vitineri, e tham. Do hamë edhe vitineri. Po se këto tani ti po pretë të mbarosh këto apo? Të lutem, më fal. Do na premtosh një gjë që sa të bësh këto ndërhyrje kur ti je gati, ti je i qet. Po, i stabilizuar. Do shfaqem me një lukë të rinë. Po, më të supë të ti. E kemi të filmuar. Ok, regu. Se dhe shdo të rinë, se më ka thënë filanë të ajtë. Me shokët dhe me shokët e mija, do t'i ndaj këto. Dhe ju e dy të qoj fotos në shqipni, sa i bukur jam për. Me këto do t'i ndaj. Ore, unë do të të qikoj. Unë do të të qikoj se ne grupin e kemi akoma. Unë kështu që vazhdojmë flasim me ndë. Unë do të qikoj, po duhet të qikoj në edhe këta. Po, të lutem. Kolegët e mi të rinj. Normal. Dhe ka një gjë se e tha publikisht, Ja, Juli, ka dalë për peshkat. Po, regjia, është Julia, i nuk është Ndreci. Edhe, po, nese, po në thonë që janë foto të dërguar, që këshu qithësi. Okej, se janë nga gjyrimet, nga... Pjesa e kastit e gjyrimeve që janë bërë edhe në teren. Sepse ka pas gjyrimet në teren, po. Që kështu nuk kemi asnjë problem. Shikojmë edhe këtu xhirimin në terren jashtë. Po, kohën e koronës ish aty. Po. Tani kur thua se këtu më ka ngelur mua, kur thua pas 10 orit, ke projekt konkret? Po, kam një projekt konkret. Okej. Ku si qytet? Po jam aty me disa miqë edhe shokë të mi të brezit tim. Nuk është filmosur, nuk është. E kemi film apo teatr? Teatr. Ah, okay. Ka qenë shfaqje e mirë shumë. Pas sa vitesh do mund të rikthesh në teatr ti? Ke luajtur në teatr? Kam luajtur, kam qenë akademi, këto vit në vit të tretë të shkollës, një shfaqje me projekte edhe në Maqedoni, edhe këtu në teatrët Metropolit. Na ka dhënë dhënja 7 herë, shfaqja 8 herë më pas. Edhe tani rikthesh pas sa vitesh? Një projekt me një film që duhet të mbronim shkollën dhe me këto shfaqje të akademisë. Pastaj doli televizionin në vit të parë master edhe pastaj u lërë. Pastaj më pafshi. Po sistemuan pastaj, hop. Në vit të dytë master, 22 vjeç kam filluar në apartamenti 2XL. Nëse të dy të tani bëj gati 30. Edhe tani tani në loading. U thinjë me njëri tjetrin. Jam u thia sa nga dal pa po na bi. Sa ka dal po lëri akoma. Sistemoj tani kur të bësh edhe këto. Dhe flokët. Bëj ca gjëra. Jo mos e ka akoma. 10000 euro. Po ti gjith ato mjalë që mora atje e bletët. Po ja, kaq të shëndetësore të lalë edhe këto shëndetësore të ka. Shëri, mashallah. Po ne kemi frik. Në fakt edhe e ka pasur gjithkohë edhe pak. Po, ndiej, realisht. Edhe ndiej. Shqetësim. E ka pasur si me unë të zënë. Edhe është një problem që duhet bërë kjo, nuk është se është që do të dëmë për të mbytur Instagram. Po mi, me atë rast edhe shmëtsojmë. Ja këtë në TikTok? Ato po dalë, jo, nuk jam në këtë rjetët sociale shumë aktive. E kam menduar të mbaj pak si më private këtë jetën sociale, kështë në për këtë rjetën. Po bollën bajtë. Jo, bajtë të shfaqu, shdo loj pjate. Jo, për e tira një bollën bajtë. Unë mendoj që ti e personaj shumë i mirë, ty të kam lërsuar të tjerë njërës dhe pa tjetër, për derisa ke ishën ka shumë vite në ekran edhe në spektakle humori, por mendoj që një personaj si puna jote në rritë dhe sociali, që tani është bërtet masive, në TikTok, në TikTok të jeshtë se do jeshtë on top, që këshu mërë e njëherë si sugjerim i sor këtë, e mendoje. Ajo të mbyti, sa të mbyti me pytje, tani dhe dhe një sugjerim, tani të ujë prapë. Shikoje i herë, tani e gafë, për të dalë një. Ishte shumë knejsi, ne u knajshëm.
qesha shumë, u knaqja shumë, kishë marrë malli për ta. Të pak herë po të zgjohesh. Jo, të zgjohem, nuk e kam shumë zgjohem. Sidomos kjo periudha e beharit që u morëm me këto punë ishte. Tani dhe një pyetje tjetër, ore, je habitur që është zgjuar kaq herë Cumi këto kohë? Se të gjithë janë habitur i kalën mendje. Ka qenë shumë korrekte në çdo lloj pune. Ore tani kush gënjen ti apo ata tjerë? Ata shumë korrekte, shumë e dashur, shumë e paqësorë, shumë e sjellshme në çdo lloj stafi. Nuk e di si, nuk e di si po u trajtoni ose mbase janë fillime. Po ashtu. Me këtë ska këtu. Da ja. Po ja bën gjithë ato pyetje, ose pyetem nga jeta personale fare. Jo, jo, lema, ato ato radhë si të fas operacione. Në një çukë me. Po apo pa. Mos i konsumoj të gjitha tani. Mos i konsumoj të gjitha ato tani. Shpresojmë që ta japësh dy lajme. Po po. Lajme të mira. Edhe me i mazumë mjaltë me vete. Pa tjetër. Do të bëjmë një live, vështu, nga një luçkë. Pastaj, pastaj nga mbrapa mjalti. Ndihemi gjithë. Pastaj do pini gjithë uja, ke parasysh. Po po, normal, uj kemi plot këtu. Ti na vjen së bashku. Ndrejt, shumë faleminderit që. Faleminderit shumë. Faleminderit që më erdhe. Faleminderit, ishte kënaqësi të vija këtu me ty. Duhet të nxjerrë edhe një lek super. Po, çoga, çoga. Po, po, gotës cumi. Se morën për të fol. Gotës cumi. Po radis kurs dhe gjyrkas nuk e marrin portofolin me veten. Po se marrë. Jo, be, lasë në makinë, mos dukesh atë shumë në media me gjitha të shumë. Lere, marrë anë të si pe lere, ka si me bërë ti. Dhe cigaret vëta i mora me vonesi, mos e mbaja paketën. Shë si qërë të djallë. Falemderi shumë dhe shumë sukses janë. Falemderi dhe ju dhe sukses me emisionin, jeni shumë të mirë. Falemderi shumë. Falemderi po. Ne rikëtemi vetë pas pak. Mirëmëngjes, ju rikthem sërish në studio këtu. Kam nisur. Vjen sigla ime këtu. Jemi direkt video se jemi live, jemi live. A jemi live? Në rregull. Atëre fillon. Sa bukur. Do vetëm që jemi live, por tashmë shkoa të ikim në Itali. Po po. Do të lidhim me Sky. Avion nuk kapëm dot. Me makinë jo, jo. Avioni s'ai paguar. Avioni këtë ditë ka ngelur në ajër, mos e kanë qenë plot me samitër, makaron të poshtë. Ishte trafik. Ka qenë plot. Edhe ata çuna që patëm këtu për të bërë drifting ose për këtë lloj në sportit, ka shumë interesant se po tuan këto letrat e re që vjen kështu. Ska gjë. Po bëjnë drift letrat. Po. Drift. Dhe tani do të kemi në një lidhje me Skype Lirim Gjura, kampion në drifting dhe në fakt ai është shqiptari i cili po shkëlqen në pistat europiane duke rrëmbyer çmime dhe duke qenë edhe sportisti që do të përfaqësoj Shqipërinë në garën në Katar. Mirëmëngjes, mirëserve. Mirëmëngjes Lirim. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Urojmë të jesh mirë. Mirë, mirë. Përshëndetje. Urojmë mos të kemi zgjuar nesër. Pardon. Opa. Urojmë mos të kemi zgjuar neve sot them. Jo, jo, mos të kemi zgjuar mbrapsht. Jo, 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 jam gjithmonë është orari 7, është orari i zimit, domethënë tani. Okej. Jemi në rregull pra. Përveç se më bien, përveç se më bien shumë në sy kupat e tua, pas gjithashtu ajo piktura që më duket tipike pikturë drifti. Po, një gjë kështu. Shumë po. Është do edhe ato e ka bërë një djalë shqiptar, domethënë e ka bërë pikturën. Edhe bashkëpunimet i kemi shqiptar. E ka marrë nga toka rrezik pasi ti ke bërë drifting me makinën tënde. Është një piktor shumë i mirë në rrinë Veronës të Italisë, edhe shumë i njohur në zonën e Veronës edhe në zonën e Milanos. Është përsëri që ta njohim edhe atë, por le të ndalemi tek ty dhe tek historia jote, se si arritë ti që le të themi të shkëlqesh në pistat europiane, si ka nisur ky pasion i jot për drifting? Pasioni im ka nisur, unë jam i pasionuar nga moshën e fëmijërisë tek makinat dhe motorrat. Kam disa vite që kam bërë gara off-road, por para 3 vitesh vendosa që të vazhdoj të bëj gara drifti. Po. Dhe kjo makina? Makina është një makinë japoneze, domethënë që është klasikja, është ndër makinat më të mira për drift. Okej. Okay. Ju ndërhyni te këto makinat, i vendosni pajisjet e tjera për të qenë tamam për të posaçëm ndoshta për drifting se nuk e kam idenë se si funksionon. Ti the makinë japoneze e përshtatshme për drifting, por makinat e tjera merren pjesë të huaj vendosen
Martina është një Nissan Silvia S14, motori është motori Toyota Supra. Kambi është kambio bomëlloje, piloti është shqiptar. Po, piloti patjetër. Edhe makina ka shqiponjë. Po, makina ka shqiponjë. Gjitha makinat e mia kanë shqiponjë nga Sipër, edhe janë gjitha me ngjyrë kuqe. Do shumë ti lirim që ti japësh këtë mesazhin që je shqiptar për të gjithë ata që e ndjekin garat e tua? Duhet ta jap mesazhin. Po, të njohë, nuk është... E njohin, dhe më thënë, që jam i vetëm shqiptar që bëj gara në Itali. Kurse në Evropë ka shumë tjerë pilot që... Okay. Po, ti fakt një përfajsues, po. Po. Qëfar është... Për këto makinat, ti kujdesesh vetë për detajet, holësit, apo është dikush që meret me makinat e tua? Unë... Shumicën e gjorëve i bëj vetë. Ke një servis të ndin, qëfar? Kam një servis edhe një autosalon, po në më thëmë makinat është më shumë në servis për kontrol. Një para garës është gjithë më në servis për kontrolet e... Të kanë dodu në i herë lirim që të ketë pasur një problem mjeti jotë për pare gare? Kanë dodu shumë herë. Oke. Shumë herë. Në momentet finale flasim për pare se të filloj? Edhe në mes, ka ndodhur në mes garës, kur isha këtë vit, nuk e ma datën në sakë nuk e mbaj men, që kishë një garë në Sloveni, edhe në mes të garës, më është prishë kambio, dhe më thëmë, edhe ngena në mes garës në fidën që ishtë. Qëfar bërë në atë moment? Po, ne kemi kohë 5 minuta, dhe më thëmë, nga një... Për serviset e shpejta? Ka një garë të një garë, në qofë se nuk prezentohesh, mërënda 5 minutave në pit line, në pit, dhe më dhe në nisje. Unë sfidën. Oke. Vetëm në rastët kur piloti kundërshtar pranon që të vonoj kohën, që ai nuk prezentohet të pika e nisje, dhe më dhe tjepet mundësi që të ndrojsh. Dhe ti qëfar bëre, juve qëfar bëtë si shkoj, kur kishe këtë problemin? Në 20 minutë të ndrum kamion, vum kamion tjetër edhe bëra garë. Wow, bravo! Por nuk ishte në gjendje, duke botë me shpeti gjithë shka edhe nuk isha të ekuilibrin në garë, momentin. Drifting pa tjetër që ka një adrenalin të jashtëzakonshme, po qëfar adrenaline mund të ndjehet në momentin që ti aktualisht je duke pasur një problem në makinën tënde? Qëfar qetësie duhet kesh për ta përballuar, le të themi, këtë lloj avarie që mund të ndodhi? Gjitha garat janë shumë të vështira, se kanë shumë adrenalin, për një sekond mund të humish garën, një gabim shumë i vogën, Më të rezikoj gjithka, gjitha përgatitje, pa tjetër. Ndrimi marshit, 34, nuk e morin për një sekund, më pak, do më dhe 100 sekundit. Kipu gara, hum, është shumë e vështirë, se kompeticioni shumë i nalë, do më dhe njën në... Pa. Tani, për të zbuluar edhe për ata që për në ndjekin dhe për në shojnë, drifting ka të bëj me manovrat që ti bën, apo edhe me shpecin, edhe me manovrat? Drifting ka të bëj me shpeci, makinat nuk duhet jetë gjithmon në aks. Në kund, se në vjen më shumë kolla italisht, do thonë, se e kemi mësuar italisht, po në me thënë, duhet i ketë gjithmon në kondë. Nuk duhet drehtohet në gjithë momentin e garës. Në aksin e saj, në kënd. Duhet jetë në aksin, nuk duhet jetë në aksin moment drejt. Në që është shumë e vështirë të mbash një makinë gjithë moment të një gare në kënd. A duhet në tjetë makinave të në këshu gjithë kohës. Edhe duhet shumë precizion. Dhe qëfar shpecia arrini ju, ndërkohë që bëni edhe këto manovre? Në pistat e mëdhaja, dhe më thënë në pistat kur bëjmë gara në Itali, arrim shpecin në 160-180 në këthesa. Në këthesa?
Po, në peta. Ne me 50 futemi dhe na dridhet këmba. 50 dhe 30. Lirim, unë duhet të kthemi pak tek kupat, të lutem, a do na shpjegosh pak? Edhe të kampionatit të fundit, kampion... në shpi, okay. në shpinë e vetë. Kupat janë... Kjo e gare së fundit që bërë Shqipëri është, kjo organizon të Red Bulli. Edhe do të shkoj të përfaqësoj Shqipërinë në Katar, në 10 orë. Po. Do të... Po, tani në Katar është, çfarë gare është? Është garë botërore, apo na e shpjego pak garën në Katar tek e cila ti përfaqëson Shqipërinë? Është gara finale që organizon Red Bulli për vitin 2023. Qartë, pa. Që bëhet në Katar, është finalja për të vit. Okej, po ato kupat e tjera, çfarë kemi? Ku i kemi fituar? Kupat janë fituar shumica në Itali. Po? Njëna është fituar në Romani në 2 apo 3 shtatorë. Të këti viti, po? Të këti viti. Po tjetër? Shumica janë të gjithë fituar në Venecia, Brescia. Pra, në Itali le të themi pjesa më e madhe. Në Itali. Po në karrierën tënde Lirim, çfarë është le të themi një pikë ose një arritje kryesore tek e cila ti do që të mbrish nëpërmjet të garave të drifting? Arritje, domethënë është unë e bëj për pasion, domethënë nuk e bëj për arritje, se arritjet janë është diçka që shumë e kushtueshme. Dakor, po mirë, në rregull, për pasion dakor, po me çfarë merresh ti? A bën një punë, me çfarë ushqesh mor djalë? Unë se... kam një autosalon vogël. Po, edhe një oficinë. A, do me thënë, ti ke një biznes, po themi, je i fokusuar diku dhe kjo është pastaj pjesë e pasionit edhe argëtimit. Po, familja jote, çfarë mendon për këtë pasionin tënd? Familja ime... Të mbështet, apo ka thënë në një moment të caktuar hiq dorë se u çmendë me këtë drifting? Merru me në salon. Hiq dorë Lirim na shfuto. Po? Jo, mbështetin se prej e din kjo nga familja që kanë qenë pasionuar edhe kur erdha bora garën që e bora në Tiranë, gjithë familjarët e mi erdhen. Jo vetëm ato që ishin në Shqipëri, po erdhen nga jashtë, nga Italia, nga Anglia, domethënë dy vëllezërit erdhën në Tiranë duke duke parë garën. Aktualisht ke familjen tënde? Po. Gruan, fëmijë? Jo, fëmijë nuk ka. Ah, okay. Gruaja jote të mbështet, po themi në. Po, po. Po. Lirim, nëse mund ta thuash, kur i larguar ti nga Dibra? Unë jam larguar në vitin 97. 97. Okej, në kohërat më të vështira të Shqipërisë. Kur larguan shumë shqiptar. Dhe si ka qenë jeta jote në fillimet e tua? Çfarë të është dashur, le të themi, të jetosh, të mbijetosh kur shkove nga një shtet tek një shtet tjetër si emigrant në periudhë shumë të vështirë? Si fillimet e tua në Itali? Nuk ka qenë edhe shumë e vështirë, sepse kam vllajin që është një emigrant më të hershëm në Itali. I ke pas bazat. E kam hik nga shtëpia në Peshkopi, kam marrë tek shtëpia në Itali, domethënë. Okej. Nuk kam qenë nuk kam hequr, domethënë, nuk kam pas ato vështirësi. Pra, ke bërë shumë sakrifica, le ta themi. Jo, nuk kam pas sakrifica. Ose gjithë emigrantët, domethënë, ato. Si gjithë që detyrohen të punojnë kudo. Po, nuk diskutohet, ajo është. Po pjesa e drifting si lindi tek ti? Lindi nga pjesa e sallonit më së shumti, nga le të themi nga ajo që ti kishe mësuar për makinat, apo e ke pas pasion të hershëm? Jo, unë garat i kam pas pasion gjithmonë. Edhe kam pas bërë edhe gara shpejtësie. Okej. Shumë më përpara. Okej. Por kohët e fundit bëja gara off-road. Deri para 3 vitesh, 4 vitesh, kur një shoku imi bleu një makinë drifti, edhe do shkonim ta provonim dikund. Provoam makinën e atit, edhe mas 2-3 vitesh mori makinë drifti. Do të thonë, kjo ishte
Okej. Okay. Okej, okay, po ke pas një herë një aksident që të ka ndodhur në garë? Jo. O, përveç avarive që folëm pra. Jo, aksidenti jo, po kontakte e kumine se garat e driftit janë dy makina që janë duhet të rinë të dyja paralel. Okej. Okay. Mund, mund të prekësh makinën që ke për para, dhe më thonë, pa, mund të prekësh, po të prekësh në ansore. Të rrish në gjithë me to, me i shpeci shumë tjarë, por nuk edhe, por qofë, duke qenë se dy makinat kanë të njëjtën shpeci, të njëjtin ton, nuk ndodh asnjë, nuk ndodh asnjë gjë. Nuk ndodh asnjë lloj problemi. Atëherë, unë doja të bëja vetëm pyetje të fundit, se tani adrenalina, dëshira, dashuria për makina, për driftin, është tjetër gjë, dhe... Prandaj e pyeta. Edhe pagesa ose vlerësimi që duhet merret për gjithë këtë. Po qoftë edhe për shërbime, serviset, kur bë, kur e kampion, kur je më i miri, tani duhet të shpërblesh. Je shpërblyer, bën ti këto garat që kanë edhe një shumë monetare. Nuk garat e driftit nuk kanë asnjë shpërblimi është. Kupa edhe mund të jetë edhe në jo, që do shkruhesh në garën e përsërishme, domethënë nuk do pagesa. Domethënë nuk kanë shpërblime. Se në momentin që do vazhdojnë shpërblime, do je lekun mes, do prishet, do prishen gara. A, ndërkohë ty të bie domethënë që të shpenzosh më shumë për servisin? Gjitha gjërat, po. Ti bësh shërbimet. Ose ka raste që kemi ndonjë sponsor për ato reklamat që vënë tek makina. Kjo po pastaj. Tu je pak më rahat. Deri diku mbulohen, le të themi. Po sa johet vet, po sa johet vet. Po në servisin e ka vet, kështu që. Po në Katar i paguan vet biletat o lirim apo do të ti paguajnë? Do të një pjesë do ta paguajmë vet, një pjesë do na e shpërblejë Red Bulli, domethënë. Ah, okay, me kompani private, okay, patjetër. Dakor, ne të urojmë që edhe atje të jesh më i miri, të jesh një kampion dhe aq më tepër që do të përfaqësohesh në Shqipëri. Dalish me fitore. Ju faleminderit, ju faleminderit. Shumë sukses në vazhdimin e kënaqësisë që të kishim. Gjithë mirë. Ju përshëndet. Ju përshëndet. Shumë e guximshme është. Sa shqiptar ka të tjerë që vetëm për patriotizëm, për flamurin kuqezi. Ore, ti e kupton, ne ecim drejt me makinë, ne ecim drejt dhe kur na afrohet njëri ne jemi kështu, po imagjino ti jesh në kthes duke u futur me 160 makina në këmbë, me makinën tjetër këtu, domethënë llaktari. Po si jemi ne jemi me zemër dobët. Ne artistët edhe kur na sjell ne edhe kur na sjell tu në emision ne artistë ne me zemër dobët. Ne me mjegull sot me 20. Me mjegull sot pap me kujdes ne. Kujdes, kujdes ta bora dhe isha këtu unë. Se ta bora kujdes. Mora dhe një peshqir me vete se thash jasë në punë në kondicionerit, fshi makinën pak të në gjallë. Nga dritarja ti këtu. Me dritat e mjegull. Me gjitha të vërtet, shumë shumë guximshëm dhe shumë e guximshme është si gjë kjo. Po, po me bë driftin. Hajde bë driftin sa dash aty rri. Bë më merrën mend të? Po çfarë me ndonjë karrocë nga këto të Nikole dhe hajde se bëjmë. Po, tamam, do ta provojmë edhe me atë. Dhe pas pak na vjen një këngëtar në studio. Do këndojmë. Këtu na vjen më tepër pastaj që aq më tepër që është nga Tepelena. Do ta thoja. Aq më tepër që do sjelli kost për Cubin sot. Pa pa ju me ikni, ju kam thënë. Ikni në këtë moment. Ai kishte dhënë para publikut. Ai do sjelli kost nga Tepelena sot. Kost djalos. Pilafin ta ka sjell vllai. Është çast të prerë me fik. Pilafin ta ka sjell vllai nga Uiftos. Prit me fik. E shikon po e di dhe unë se edhe do të thënë që është i plot pra. Po. Qëri kështu nuk ka ujë fare. Po faru. Si djathë. Djathë. Po ha çik djathë. Djathë që hahet me lugë domethënë. Po. Mirë, jemi mirë. Krenar, përshëndetje. E filluam që tani kuzhinën. Ne do kthehemi pas pak. Publicitet se filluam ne. Filluam. Ne psi orex tani. Unë dija. Mbarova po çikos me pilaf. Po çikara mjalt. Më lini të pi, më lini të qaj, sot isha i ftuar moj në dasmën e saj. Më shikon nga larkë dhe më puzë qesh,
Si sta dita vlerën moj, u mba një princesh. Ja more more djalsh, jo s'na bër ne, po ç'ike bër rjetit këto ditë. Ç'ike bër Shqipërisë. Po, ç'ike bër dynjas. Namre, po, po. Nami, komplimente më qes. Faleminderit. Sa njerëz të pikulluar pas kemi ditë. Pas ka pasur njerëz të huajtur. Vdesim pak për dramën e Aldo, vdesim pak. Kjo është kënga që me të vërtet është bër virale, ka vajza dhe djem që kanë Kur ma that juve, nuk e besova. Ma tha që para ty, thash, wow, me vërte? A mund t'a shikoj pak regjiat, lutem, se nuk e di. S'të besohet? Nuk më besohet. Ora, unë pa vendorën në zjarë, ta përdoj aty. Ta shorë sa djeg. Po, o regjia ma vendos pak të lutem, t'a shikoj, ç'a bëhet? Bërkën nga virale, po e pritshme nga ty? Jo, të se ndrejtën nuk e se, do me dhenë, e mendoja që ishi kënge e bukur, po thash deri aty, e kupton, do të gjohet... Nuk do bëj namin, thë. Nuk e dija që do arriste, do me hen, kaq shikueshmëri, apo kaq të bëj kaq virale, apo kaq klikime, do me hen, brenda një dite, unë kam arritur 100.000 klikime të këtë këngë, do me hen, mesaje nga e gjithë bota, në të qatë dolloj moshe, do me hen, se ne ishim suar që benim këngë, që të kapni vedhëm atë, zonën tonë, e kuptonë me atë... Po, përdasma, me kapë në dasëm, pra, përdasma. Me atë pokolishtën, në mërë, në një farë mënyre i këshim rënë asaj vrimës gjithmonë e pokolishtën. Endrove vrimën, të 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 Po që fa ke vënë re në rritët sociale, në TikTok kryesisht? Të me kam vënë re që është prek shdo loj moshe, të me jam prek edhe gra. Edhe plaka. Edhe plaka, që në nërgoj video që me ato syte pikëlluar, me lotë ke parasysh. U, që ajnë live, më, që ajnë duke gjuar të këtë. Më falë, atë dërgojnë mesaje? Po shumë. Si është inbox, jodë? Mesajet lumë, nga ke këput shpirtin, po pëse më gacmove plakën. Lumë në nëjë që t'ka. Lumë ajo mbretëresh. E mesajet t'ilë e shumë. Dhe do këtë në një pasaj, sa pishman janë bërë që unë dava e historinë. Në njëra që ka filluar në historinë e sajt, kemi në një qarqafë? Për sotin ka. Ka dhe po të shikoni në YouTube, të me thënë të komentet atje, të me thënë ka komente, të me thënë që Në janë njerësit edhe e vojnë, nëse ka njerës që e vojnë vërtet, dhe këta. Po pëse, e kam fëtuar ishin në dasëm, dhe bëtën, e vojnë në shusë, e kam fëtuar ishin në dasëm. Po jo, unë isha në 16 vjeqe, kura i iku dhe se këtheu me kokën vrapa. E qëra tila, e shumë në dhe përshet. Po kjo, është marrë shkas në një histori personale, e vërtet? Tani, historia personale edhe kemi pasur. E, përshë shkjo, edhe kemi pasur. Edhe kemi pasur, se njeri u posu ka të mua qik, nuk e në zirë rrasë njerë. Tani, ty t'kam fëtu në dasën. Isha ka pimisht, në. I këtë dohet jasaj dhe dasma. Isha fëtu ka pimisht, e gëtonë. Ti është tonë po mire e legët për punën që po beja, po që ko që doj. Po ti ishe nga anë e dhëndrit, këshë marë ata dhëndrit të zdje që Shaka, se mos keq kuptojnë. Jo, se bëjsh viral kapër. Se keq kuptojnë, se ishte shaka. Ishte shaka. Edhe njërë përmbledhin familja, ishte shaka. Ti që këndon mu se që qanë. Edhe gjithmonë bëjmë shaka, ne shku zgjohemi. Zgjohemi më mërë për shaka. Vëtuta, edhe tani shaka edhe gjysme të vërtetës, po hajtë më duhet thënë. Nese, këtë këngën në kush e ka kryuar, e ke gjëntën dhe apo? Po, teksti dhe muzika është për nga na ime, orkestrusit janë dy vlezët prama të Pelena, janë patriotët tanë. Do me thënë, që nga këngë 100% të Pelena. Po, është dora jonë e gjitha, do me thënë. Që nga mitanët. Na fillim, është origjina jonë edhe është vula jonë, do me thënë, të për. Po, pra, dhe ka sukses, dhjetë. Është janë Qunat Kristi edhe Geraldo Qunaj, që duhe shumë t'i falenderoja. Edhe shpresojmë prapë që shumë shpejt do kemi prapë i bashkëpunim me Qunat. Shpresojmë të betë sa gjysma e kësaj virale, shpresoj. Më vjen shumë mirë, por Aldo, unë duhet të di, si ka njësur karjera jote, si ka njësur fillimet e tua? Atere, karjera ime ka njësur që në veqëli, do me thënë të subjetisi në zona ime je që ne rritemi me atë këngë labe, do me thënë, ne sa dilim në shpia që të veqët, do me thënë,
edhe në shkollë. Një, dy, një. Krijoj. Dilim nga shkia. Kër vini në shkollë. Më lini të qaj, more aman. Kër vini në shkollë, do me thënë, kishim krijuar një grup lab, që dilin para shkollës. Polifoni. Po, polifoni. Ne këndonim atje, shokët tana Duart Rokistin. Kur këtë eshin prap shpi në darkë, dilim aty të lokali i fshatit. Prap, një gotë një akën. Burat në një gotë raki aty edhe normalisht prap kërsiste kënë nga labe. Kështu që unë kam filluar para, po vete kati 10 vjetë që kam filluar, do me në që jam futur në rrugën e dasmave. Them drejten jam futur shumë gabimisht. Pse? Si ndodhi? Ka ishë gabimisht? Pse? E kam pas gjithmonë si pasionet së talent, po thjesht ishte ajo frika, do me thënë. I kështë kompleksa po frikë? Kompleksa dhe frikë, sepse të vishë në afshati një djallë që nuk e njefë botën e muzin, nuk njefë botën e leta shuaj martit, futet në disa rrugë që nuk e di ku po futet dhe ku do të dalë. Rrugë qore. Rrugë qore, leta themi. Dhe gabi misht, të me thënë, fati e soli që unë njifesha me njëna kompozitorët më në zetë i jugut e më të mirët do të shuaja unë, sepse për mua ka qenë një shkas edhe një person që më ka ndihmuar shumë, i cili është Genci Malaj. Gabi Misht. Gabi Misht ka funduar e gjitha prane, pra e po të thoja, jo këngë, ishte, thjesht për më ndodha në anë në rreth misorë, ndodha tek studio ati, edhe më tha, në me dhenë, në atë pelena, si që kemi ne që në ka të smojnë, merja i këngë, merja i këngë, unë thjesht këndodha kotë, le ta themi si puna ti puta vajt, ja futa kot, pa të klip. Se ndo njëherë njëriu mbanë mënd të ato që kanë shënjuar karjerën e vetë, për shëmbull. Po pra. Kë ke pasur ti si melodio, si këngë, që the që, okej, nga kjo, more shkasë dhe, se duham të gjëmë dhe një tingull, jo përgjë. Shëndep, shëndep, që dhe që, fjallë e vërtet. Të në hëna tere, mbaj me që kam kënduar dy shelege në një port. Këtë edhe rejë e di. Po të gjithë e di. Dy shelege në një portë, dale, dale. Dy shelege në një portë, dale, dale. Edhe kësu. Gjithi më të gjojë. Një rambe i ke tjetra, sorka me dale, dale. Ti tha ke, të me hen, ti besh, ta. Ti vjen tira. Po, ti vjen tira. Tha i ra njerë, tha i pultit atje. Edhe, unë të shaj, jo, s'bem, jo, besh, jo, s'besh. Po që atë të frikson të sërish kjo iniciative rejallë? Ishte diçka e pa njohur për mua dhe normalisht që s'kisha besim të vetja, nëse se kisha venë njerë vetën prof, ta thash, isha në fshati, nuk e se isha... Familia jote, qëfar me ndoj kur ti more këtë vendim? Kur wow, thaj që unë do bëj këtë gjënë tani? Shko, familia ime, më thoshtë e shko shkollën njërë. E këshim mende i vetëm shkollën, se ne andej nga... Po të gjithë për gjithë, të gjithë, ne familje shtarë. Provincialit, do me thënë, shkollën neve kemi, do me thënë, nuk e se kemi sepse të bëtë vemi shkollë. Êshtë krenari për primit dhe gjithë vëndin, po. Êshtë krenari për primit që mos të thotë zona, të thashë se ne provincijë në atje. Kore krenohet fisi, po. Djalë familje ka djalin pa shkollë, po. Pa shkollë, po. Dhe ti për shpari vazhdove studime? Unë studimet i kam marruar për infermerit edhe gjithmonë nuk është se në fillim, nuk është se më kam mbështet kuptimi se edhe ata se kishin atë pesimin dhe dhëshin shko në neve nuk është se ka dal një rritë dhe me dhejnë që të ndjeki këtë rrugë do dal i kjo joni, e kupton? Nga doli kjo sprapi edhe nuk ishin dhe akord për që unë kam sakrifikuar shumë të them drejten ishte koha që në Tirana atere kishte lokale natë shumë kishte lokale live-i edhe unë punoja gjithë natën duke marrë edhe na 10.000 lekë, edhe na 15.000 lekë, për mua ishin shumë, se unë isha student, edhe 15.000 lekë për mua, do me thënë atë ko, ishin, do me thënë isha i kompletuar. Po, e mendoj e ti si kur po, si kur ishin me të shumë, po. Student isha për mua një byrek, një kafe dhe një paket, ishte... Ishe regull, po, po. Jeta studentore, gjithë të dimë, po. Ishte jeta e luksit. O, po mora lekët e mija punova, po s'ka që se mundër të blek. Ishte e sakrifica që beja, mbarova dhe shkollën dhe shqyqyrë zotit me ndimën e ati lartë, edhe
jam tu ku jam. Ja dole. Patjetër, ja dole, domethënë. Me këmbgulje, patjetër, pa diskutim dhe duke hequr edhe frikrat dhe pasiguritetet tua se realiteti mund të ishte ndryshe. Shko me shko, duke provuar njeriu mëson shumë gjëra. Duke rrezikuar se edhe po rrezikove ndonjëherë. Patjetër. Domethënë si puna e atij është një rrugë me kanal, domethënë po nuk ren njërë kanal, nuk e di që aty ka kanal edhe normalisht që do biesh një ditë, mos një ditë, kështu që njeriu duhet të provoj, duhet sakrifikoj që të marri diçka nga jeta. E ke praktikuar ndonjëherë pjesën e infermerisë vetëm këtë pastaj? Okay, po, po. Që ta dim që bën dhe duke kënduar dhe duke përserumin. E kam praktikuar. Ajo duke qarë këj i përserumin. E ke praktikuar. E kam praktikuar në fillim kur kam mbaruar shkollën. Ah, okay. Po që të them drejtën nuk është se janë djeva lezetin, sepse muzika më jep më shumë të ardhurë. Në si të them atë që është tani që mos të shtirem kohë, them që shko se shko. Sa mirë të vetë, të vetë. Dhe unë në fakt e kjo doja të dilja. Sot kemi parë shumë që le të themi kanë besim se këndojnë, apo e kanë këtë besimin të çmendur tek vetja që këndojnë mirë, por gradualisht janë skarcuar. Po. Ti ke arritur këtë lloj suksesi dhe jemi këtu ku jemi. Ke menduar për të ardhmen, por po themi një plan B nëse nuk funksionon më kjo gjë, çfarë do bësh? Do të kthesh tek infermeria? Shko, ishte shumë pyetje e bukur normalisht. Njeriu duhet ta ketë gjithë. Nga Tepelena apo ça pritesh? Dash na gjithë. Më pas. Shiko, njeriu gjithmonë duhet ta ketë një plan B. Gjithmonë duhet ta ketë një plan B. Prandaj edhe njeriu shkollohet. Pra. Nëse nuk ka një shkollë, ushtron një kurs profesional, apo fundi-fundit edhe pllakaxhi mund të vesh. Mjafton që të ushqesh veten. Kështu që njeriu e ka një plan për. Pra duhet të dilja te kjo që ty nuk të ka marr koka erë mor djal. Ja. Që nuk e më kam në tok. Ja, dhe kjo më pëlqen. Asnjë s'më koka erë. Shko, nuk do të thotë që un kam bërë disa gjëra në një farë mënyrë ka marrë famë, se s'mund ta quaj famë. Po, se njerëzit shkojnë marrë, jam famë. Fama, do me dhe njemi në një botë që mbizotron teknologjia, mbizotron interneti dhe fama sot mund të merët shumë kollaj. Mund të merët dhe një budalik, bërë një budalik TikTok. Dhe kemi fundi parë fundit, pa fund. Hap një live, ju shaj juve. Po, rofshti. Edhe shaj dikë tjetër dhe merë një loj fame. Po që fama duhet të ditur se si merët dhe duhet ditur se si të rrbash. Pa tjetër. Se sot fama marrin gjithë. Në një vetë thej që pjesa është, sigurisht është më produktive ti është këngëtar se ti është infermier të marrësh atë rrogën fikse. Sa mund të paguash ti në një dasëm? Sidomos me këtë këngë në fundit njëherë besoj se do të marrësh ekstra. Këtu po bëhet nami tani, hajde lërga. Hajde, hajde. Nuk është se jemi keq në punën e pagesës, por është qartë kjo. Ne funksionojmë edhe kështu sepse ne vendi kemi dhe taraf, kemi dhe shoqëri, kemi dhe miqësi. Edhe me të hedhura domethënë bora. Jo. Do të dilja që ka dhe lëshime, varion, nuk është se ka po mirë, mund të marrë. Atyre, më mirë se tek kështu varioj. Sa mund të varioj në një dasëm për shembull, meqë po e bëjmë këtë bisedë, dasmat ku nuk kanë sezon dhe periudhë, mund të bëhen në çdo moment të vitit. S'ka ndonjë gjë edhe po ta thuash, ne kemi arritë, kemi marrë edhe domethënë të gjitha dhe çana kanë respektuar, kemi marrë 10.000 euro në një sebeb. Në një sebeb. Ato kemi marrë edhe 1 milion lekë. Po. Të gjithë bashkë si grupe, kupton? Pra ajo po të them varion. Nuk është se asnjëherë si kam palek shtëpi, kjo është kryesore. Po. Dhe kjo është më e rëndësishme. Do shkosh morizi dhe palek të shkosh. Gjithë gjë me vete. Gjithë seri. Jo po gjë po, i ke rritur standardin tani edhe atyre të shtëpisë ata janë kështu. Po vetë palek i kthe u kandidatin. Jo mos hajde në shtëpi. Mos hajde në shtëpi mua palek me vete. Opa. Po sigurt të fillojnë tani të të kërkojnë nusja për shembull që për këngën e hapjes ti këndosh këtë. Që tashmë ti e ke bërë virale. Po, më shkëti, bëj çam kërkoni sa. Për atë punë, për atë punë. Zotë duke pak e çuditshme t'ia këndoje ndërkohë që ata kërcejn hapje. Vlla, jo këngësh. Tani çali bën në Instagram. Tani kur ja pranon burri, nëse ja pranon burri sa. Jo, burri, jeni mësuar. Ne kemi mësuar që kërcej me çdo lloj këngësh. Po ne kemi mësuar. Po pra, që ne bëjmë tashmë dihet. Kështu që ajo është super e bukur madje, është një princeshë. Dhe ti nuk je një këngëtar i ri, sepse të realizosh edhe 17 klipe, edhe ti je gjithkohës të le të themi i angazhuar duke kënduar, thotë se ti po investon në kaq vite. Po. 17 klipe të realizuar në sa për këto 10 vjeçar? Shko, po.
domethënë unë mund të kem dhe më shumë. Sa 17 që t'isha brenda mos. Ah, okay. Që mos të. Jo, më shose një 20 që rrumbullak. Edhe mos të numër me besueshëm. Të kam thënë sa domethënë që ti je brenda, kupton se dua të jem çik kështu, nuk dua të jem të ekzagjeroj. Domethënë më ti je brenda se sa të them kot. Ka më shumë për të pasur. Më shumë klipe. Po, ka më shumë këngë edhe klipe. Po që 17 janë realizuar brenda kësaj këti 10 vjeçari. A ke menduar për album? Me gjithë se sot po themi që albumet i shojmë shumë pak. Kam menduar për album, po problemi që ndronë këtu që të bësh një album, duhet t'i vestosh shumë. Ideja është që e ben atë album, se e ben shumë kollaj, se s'ka asin që të keshë. Po afitohet? Nuk, është ideja që i veston shumë dhe merë pak. Kur ndërkohë sot mund të bësh një këngë, Një hit, godeta i hit. E mirë pashë. Ske nevojt fare më për albumet. Jo, ke nevojt t'i vestosh prapë, po që mund t'i vestosh me një klip. Nuk është se t'marik, se albumin t'merë shumë kotë, t'merë shumë energjia, kupton? Ndërkohë që ti a jep energjin vedhëm një hiti, se mund t'bësh 10 këngë edhe të t'gjohet vedhëm një këngë, kupton? Me këtë dojë të bashkëpunoje me një këngëtar të vjetër? Të vjetër themi nga ana e karrierës muzikore, jo të vjetër. Këndo një në mëndje në kokë. Shko, unë kam bashkëpunime, po që nuk duha dhe le surprizë. I ke të gjithë me të zonës, po themi, jugut? I ka me të zonës, po, me të jugut, jugut. Po me veri, këndon të? Ja. Fare? Se mund t'kapim, në ndasëm dhe këti nga veriur. Se bejnë do t'ne veriur dhe avat kishë. Bët, jo, jo, ke këngëtar jugu që e këndojnë veriur shumë mirë. Ni, nëjse, unë nuk është se do t'a... Dërita një e shtë i knashë me pjesë në jugu. Nuk është se do t'a përfajsoja do t'a jugu në veri, e këto në allo. Ta një t'flasë kotë, temi që shko se... E bëjmë. Se na delë në jena veri, u ndë jena merë dasën, pasë e në ngele të mikrofonin shufi, për foto. Gjithës që unë dhe dojë shumë që si që njësëm me këngë, dojë që ta mbëdhe me këngë të pjesë të emisionet, duke të falenderuar edhe ty që na erdhe sot në studi, që të zgjojmë edhe herët. Falenderit shumë edhe juve, ju uroj shumë suksese, se unë dhjeva shumë komod. Se kjo pjesë e zgjimit e diqe shtalë, mos nga gënjetën, i të pashë jo kështu jashtë. Jo, unë jam zgjuar me qefë. Të tregoj dhe telefonin. Jo, me qejf, me qejf. Të tregoj dhe telefonin që kanë qua alarmi që një qashtë të gjithë. Kemi dhe fundit, në këto emisione ju falemdej që na imi mundësin që ne të promovoj vetëm, se fundit ne për vetën ton vim. Shtë bëjmë matë, shtë bëjmë. Ta një shatë që ju e shumë falemdej. Na erdhe do të vim. Ju uroj shumë sukses. Falemdej shumë. Tani ti bëj pjesën tëndë, ato që ditë bëshmë mirë, të këndosh dhe ta mbydhim këshu bukur, pas taj ne do kalujem një ndërprerje shumë të shkurtë dhe me Shef Krenarin. Qatë këndojë tani? Po. I ke dhe më leshtë pina qaj maro, qaj moj bi, ama qaj maro, e qaj moj bia. A, si të prekë ju e dhe jështë. Hajde dhe i sërë tjetër. Po më le vetë me fëmina qaj maro, qaj moj bia. O më le vetë me fëmina qaj maro, qaj moj bia. Qaj maron, nuk e besoja, edhe ti mordja qaj maron. Qaj maron e shkret. Gu maronja të lepë në domende. Falenderit, falenderit. Kemi Krenarin, Krenarin. Në pas. E, mi që jemi të këndu i guzhinës, një mëgjes ju vjen nga mua Krenar Beshir. Do të gatuajmë një krep me spinaq, me gjiz dhe me bajam e file. Më ndishin pas siglës. Ja pra, nisim për të gatuar së bashku. Atëherë do të bëjmë një krep, vërtet shumë të mirë për arsye se do të përzijim spinaqin, gjizëm, bajamën, file. Për gatitin e burëmi do të bëjmë mjell, qumësh, vezë, krepi për të zi. Ja pra, ky është krepi që ne të bëjmë tu për ju. Atëherë, pa humbur kohë, nisim randën e parë të punës. Marrim menën që e kemi bosh dhe ndështojmë qumëshin. Shtojmë qumshin,
Heqim të... Mielin do t'a hedhim me sy për gjithë ju miq, derisa të bëjmë një masë kremoze. Atëre, marrim dhe mielin. Shtojmë mielin, e sitim mielin. Marrim mielin edhe me sy e shofim. Në kuzhinë punohet me sy për gjithë ju miq. Dhe që do bëjmë? Masi do të bëjmë masën kremoze, do të jedhim vezët, do shkrim gjallin dhe gjallin do të jedhim këtu bënda. Ja ba në ndishin nga hëndën të prente, me 5 receta të ndryshme, 3 receta i bëj unë dhe 2 me të ftuar. Ja pra, jemi vërtet komond ku thrasim specialistë të ndryshme, thrasim vipat të ndryshme, që ata të nga bëjmë recetat qarë. Receta vërtet e këndshme dhe ju kuzhina mos i bëhet rutinë. Edhe shtojmë sërish miell. Dhe nga ana tjetër e studios, që është bora, rej dhe cubi, ata do konsumojnë një krem vërtet fantastik. Atërë, shofim masën që është bërë, tamam? Shofim për. Një masë kërmoze. Shtojmë vezët. Dhe gjalpi. Gjalpi për gjithë fyrë, ajo nuk të në gjithët, po të kemi gjalpi. Dhe u lidh me njerë. Atër e fidhe me rraun tjetët të punës. Ndishin pra me vëndu. Ndezim zjarë me vogël. Pak gjelë. Shkrim gjelëpjën. Dhe masit shkrim gjalpin për gjithë jo, do të ashtojmë tek heqim gjallë që rrugë nga duhet në. Masit shkrim gjalpin që do të ashtojmë tek masa e krepit, do fillojmë për të hedhur petët me kujdes. Në pas, po të kryt i gamë, do kalujmë spinaqin e sote, do të apërzijem me gjizën, dhe me bajame të fele. Që do bëjmë një krep të kripur me spinaq, me gjizë dhe me bajame. Dhe dhe jetë vërtet fantastik, dhe jemë shumë i gëzuar që ju do të gatunim në shpinë tuaj, në rrasë të gatunim kështu si që unë po e propozoj. Një recetë vërtet të këndshme. Të thjesht me pak hargje. Dhe dhe shtëmë. Pasë të jedhim gjalpin dhe të jedhim dhe krypëm. Gjalpin nga bënë atë jef dhe shqie, por mas jef shqie për gjithë fëmiq, jef dhe lidhje në brunit kompakt. Shrojnë për. Dhe ne brumi nuk në gjithë. Do shtrojmë tigarë në gjunë e kuzhinës. Atërë, edhe me të glanën tjetër. Rrugullem me kryp, piper të zi, pa kryp. Dhe gjithë shka është të gati. E qëmë të ekenet. Dhe kështu fillojmë avash avash.
gati unë, zë. Marim nga rushdi. Thika në dotu. Ne shtojmë pak gjak në tigan. Si që thash dhe pak më parë, ne duhet pak ujë për të shtruar tiganën në gjuhën e saj. Pasi tiganën të marrë nxehtësi, ne do të jedhim pak ujë që ai mos ta ngjisë. Jedhim gjalpin, e kalemi në zemër më të fortë. Sajtë nxehet mirë. Nxehet mirë. Do t'i shpjegoj edhe një se deri në çfarë faze kam arritur, shikoj për brumin. Mas kremoze kompakte. Ja, pra, e lidhët tërsisht. Nxefi mirë tiganën që mos ta ngjisi. Atëherë, derisa në gjuhën e kuzhinës quhet shtrimi i tiganës, kemi hedhur pak gjalp, pasi kemi hedhur gjalpin, e kemi nxehur, e kemi hedhur dhe ujin. Dhe po e lëmë për të zier. Më pas, pastaj do ta fshim dhe do fillojmë një nga një petët. Atëherë, derisa shtrohet tigana, për gjithë ju miq, unë duhet t'ju shpjegoj qumshin. Kam marr qumshin, kam shtuar, kam hedhur miellin duke e situr miellin, siç e pat me këtë makineri këtu. Si që pat, dhe pas e kam bërë masë kremoze, kam edhe 3 kokër të vezës, i kam përzirë mirë, i kam shtuar dhe gjalpin. Gjalpin shërben për lidhjen e brumit dhe që mos ndahet, qumshi me miellin. Dhe kemi një masë kompakte, si që jeni duke e parë. Kjo është rralla parë e punës, ta që jemi duke shtruar tiganën. Vetëm peta e parë do jetë problem. Vetëm peta e parë, pastaj petët e tjera do ecin bidi vidi. Do shihni se si ishte masa se dhe si bëhet. Ne do ta shtrojmë, do ta hedhim këtu në syrin tuaj. Receta vërtet për të bërë për nga ju, për një drekë të shpejtë, për fëmijë që duan krepa, ose kanelonin në gjuhën e kuzhinës. Atëherë, me kujdes siç e kemi këtu, dhe edhe pak ujë, marrim kartopicetën. Më shkruani tek Renan Beshiri në Facebook dhe në Instagram, edhe ju që jeni duke parë në këto momente videon, në YouTube ose në ekran, më kontaktoni drejt për së drejti, çfarë ju keni dëshirë dhe kënaqësia ime do jetë, atë recetë që ju keni dëshirë, mund t'ja gatuaj këtu në syrin tuaj. Pasi e shtrohen në gjurën e kuzhinës tiganën, marr pak gjalp, dhe e shtoj në tigan. Pastaj do ecim me vajin e ullirit. A do të disa petë. Ja, pa, sa e thjesht, tepër e thjesht, nisim këtë mëngjes së bashku duke u argëtuar, duke gatuar, duke marrë informacione, vërtet të këndshme, profesionalizmi që asedhe në shpinë tuaj, prandaj, mos hezitoni për të nga shkruaj. O më shkruaj në mua, o zion në MCL, është Instagrami jom, e përdoj një vajtë shumë e bukur, Instagramin tonë, nga zetërare jom, dhe jo i fen direkt për gjigje. Me kujdes, fillojmë, hedhim petët, e apra, një nga një petët, peta parë, shikoni pra. Dora e majtë, levis tiganën, dora djathë të edhe petë. Si që thash, vetëm vështësia dhe jetë të peta parë, për gjithë fëmiqë. Dëm pak një petë të trashë, dhe ndërkohë sa kjo, marim një pjatë, që në timi gati, që ne kemi gati për të mbledhë
Qëtë mbledhin petat, shikon bërë. Êshtë, petat duket në punë të mbarë, është një ngurë mirë, nuk do në angjisi. I adhëm që këzjarë, shtojmë zecin. Shkoj pra, i lutëm kamës ta fokusoj, shkoj pra si nëzirë. Dersa thajt ke komplet, ajo është ullim. Dhe qa bëjmë të shi? Shive? Ma që tjerë, në rase peta në gjithë dhe shky variante këtë. Që levizim, por peta jo është gati. Shkoj pra, sa thjesht, ne do të akthejmë direkt. Sa po ajo të thajt pak. Ja pra, një nga një. Mjell, qumësh, vez. Mund t'i disim edhe arën moskatit, po kanë ato familje që nuk e kanë arën moskatit. Ja, pra, petër. Si është, duke edhe, në raset nuk do keni gjerë, mund t'a bërë edhe me vaj. Me vaj, i shtoni pak vaj, nëzërëni pak vaj, hidhja një brënda, dhe kështu fillem bëjmë petët. Ne do bëjmë disa petë, do bëjmë disa petë, pastaj do merrim me mbushjen. Ja, pra është vërtet një recetë e thjeshtë për të bërë nga ju. Në rast se nuk do keni mundësi ta hidhni tiganën siç unë e hedh, mund të merrni dy tigan të njëjtit madhësi dhe i ktheni. Ja, pra peta parë, fillojmë me peta të rrallë. Shtëm pak vaj. Qabën, tigani ka marrë nxehtësi. Qabën, ndrojmë zjarën. Dhe marrën, e përzijem para. Shikonë dhe. E bëm petën e parë, që mos të njëtë të shih, dhe shuvi. Shupa, ka shumë pak në dyrë, shuvi, si është të të anët. I lutem kamës, të fokusoj. Shuvi, për të anët, me që është pa e në dyrë fare. Një për janë të gjithë anët tu. Me një pikë vetëm, vaj o lirë. Qabë, ndryshojmë sëri zjarën. E kalem tu. Dhe, tani, shkëro peta nuk levis. Qa do bëjmë? Atër, varianti tjetër, me thikë këtu. Pak sa e kapa, pak me majnë e thikës, sa e kapa. Që si revi, pse ndohë kjo? Do se është pa e ndurë fare, ka shumë pak e ndurë. Që peta është e thakë. Peta parë. Shkoni petën e parë. Nga që bëmë në qepë, ka pak e ndyrë. Shko pra, nuk është shive si depërton direkt në ndyrë. Dhe peta dytë që është pa e ndyrë. Në thashtë dhe pak më parë, më këmë në dytë i ganë. Dhe... Më këmë në dytë i ganë dhe ta bëni këtë gjë. Këdhe me petën tjetër. Mbushjet, sa të bëjmë dhe këtë petë, unë du të regoj për mbushjet. Që mbushjet janë të pa fundme, kur i kemi të krypëra, për e miqë. Shikonë pra. Ta bëjmë pak petën e trashë. Mbushjet, unë të rallë kam zjedhë gjizën dhe spinacin dhe bajamet file. Ju mund të amboni me mish të grirë, mund të amboni me një kima, mund të amboni me mish pule për shumë me perimit të ndryshme, mund të amboni me salate qile me avokado me pak mish, duke vë një krem djathi, mund të amboni me prosciut, edhe me djath guda,
me djath, me dhe guda, ka lloj-lloj mbushjesh. Mund ta fusim, mund ta vendosim në furr. Mbushjet e krepit janë të pafundme, mund ta bëjmë dhe me të ëmbël. Për shkak kur e kemi të ëmbël, nuk do të hedhim krepin, do të hedhim pak fare, do të hedhim sheqer. Do të hedhim sheqer dhe ardh mishku shumë. Kur e kemi të krepin. Kjo është krepi pra dhe ju e keni gati. Tani shikoni për janthar të gjitha këto. Çfarë bëjmë? Japim këtë mënyrë shtrimit ku shtojmë tiganën dhe ku petan gjithë. Shumë. Tigani kur lahet asnjëherë me tel, për gjithë miqtë, asnjëherë me tel. Ndiqni po? Shumë për sa e thatësh, komplet petë? Shumë petë, është tepër e thatë. Pasi s'ka falë shumë pak dhe e dhjetë si që ju e patë. Do bëjmë dhe një petë dhe do fillojmë me mbushje. Bëjmë dhe një petë, kemi bërë dy, kjo është peta tretë, bëjmë dhe një petë, do bëjmë dy mbushje, do bëjmë tre këndësh e bëjmë dhe në formë të gjatë, tupi. Java një recetë e thjesht, për 20 minuta ko gatimi dhe 25 minuta ko gatimi e bëjmë krepa për gjithë familjen tonë, mbushjen e kemi gatë, do bëjmë dhe mbushjen tashme. Bëjmë të petë në fundit përvesë saj, pasi në apretë cubi, bora dy goca tona të bugra, djali simpatik rej, dhe kemi pjesën tjetër të stafit. Kalem petën tjetër. Shtëm në pak vaj ulliri. Shiko pa, kjo ka shumë pak vaj ulliri. I lutim kamerë, shiko pa, sa pak vaj ulliri që ka. E kalem kjo. Kjo petë dhe jetë pak e vështirë, se është ka shumë pak e ndyrë për të kësujerë. Por ne do bëjmë atë variantë, dhe javim në pam, dhe javim në. Dhe tashme lëmë të pjesën të, dhe sa thaët peta, fillojmë me pjesën tjetër të punës, spinaqit, të gjallë si që është. E kalujem në procesin sotë. Shkone pra, ashtar dhe peta. Dhe që do bëjmë, do t'aj do t'jabi të vërë. Atër, edhe në pak me majnë e thikës. Në thashe në fidim videjet pak e vështje se ka shumë pak e ndyrë. Qapem, figim zjarin dhe shfryzojmë nxehtësinë që tigani ka marrë. Shko pra përra. Shumë e thatë për gjithë të njështë. Shfryzojmë nxehtësinë. E kalem të. E lëm petën aty. Fëdhëm e rallën tjetër të punës. Dhezat tigani tjetër. Atërë. Tigani ishte me gjallë, edhe vetëm pak vaj ulliri. Dhe shtojmë spinaqin. Spinaqin e freskët. Dhe sa të nxirim nga gështira. Dhe shtojmë kripën dhe piperën e zi. Ndërko sa spinaqit të bjerë, ne lirëm vëndin. Marim dhe enën. Kemi pjatën të, shim pak pjatën, dhe përgatisim gjizën dhe spinaqin. Java një recetë vërtet, fantastike të për e thjeshtë. Edhe njërë për e them, jemi duke bërë, për gjithë ju që nuk e kemi ndjevi, jemi duke bërë krepa, për gjithë ju. Krepa të kripur, ku përbërësit janë qumësh, mjën, vez, gjalp. Përgatisim marim qunshim edhe mjenë dhe sa të bëjt një masë kremoze, edhe në tre kokrat e vezës, edhe në krypën, piperin, pak gjallë dhe përftuam këtë masë. Odhëm petët në tiganë, pak gjallë në fidin dhe në pasë odhëm të gjitha. Odhëm të gjitha petët një një, shikoni pra petët tjetët, shfryzuam zetsin që tiganë ka,
Shiro për sygë. E vëmë në tërtu. Dhe ndërkohë jeni duke përgatitur mbushën. Marrë një lukë. Pasë një lukë. Zinë në gështinë të kanë. Pak krytë. Pak piper të zi. Pasi lagështira që ka spinaci, ne dhe nëzimi komplet lagështirën dhe i ruajmë të gjithë dherët ushqyse spinacit. Përgatisim në mbushe. Në kujdes. Po kemi dëshirë mund ta vendosim dhe në furë, por aty është kur kemi self-service dhe bëjmë krepat shumë. I vendosim një sajtë bechamel, sajtë bechamel bëhet me gjallë, mjell, qumësh, një të verdheze, arë, myshku. Një aranzim konkret lagështirë, spinashit. E fikim në zjarën. E shtrydim një, pasi ka komë lagështi, lutëm karma staf, fokusin shikop, da? Më në të lukës. Si që kam pësëm dhe e pasere, profesionalizmin duhet të asjedim në shpinë tuaj. Në shpinë tuaj. Për të bërë kuzhinën sa më të thjeshtë. Ja, pra. Atëre, me kujdes. Gjithë se kemi të ëmbël. Stofet pak. Vaj ulliri. Një pik krip. Pak sërish piper. Marim gjizët. E përzi. Dhe kështu fillojmë mbushim krepat. Kështu fillojmë mbushim krepat. Edhe bajame të file, shiko. Dhe bëhet vërtet recetë tepër e këndshme. Atëherë, me kujdes, marrim petën e parë. Mbushim petën e parë. Japim variantin më të thjeshtë. Ky është varianti i parë. Presin. E presin dhe këtu. Marim pjatën për servirin. Variant i parë. Fillojmë me variantin e dytë. Marim sërish petën. Tepim tre këndsh. Falin të hapë dhe pak. Falin më duhet të hapë dhe pak. Mos ngelim mbushja të gjithën. Variantin dytë. Me thiktu. Marrë një pjatë tjetër.
dhe variantin e dytë. Pak bajam e file. Atëherë marrim dhe tapetin. Mund ta shoqëroj. Ja. Pjata parë, pjata dytë. Këto ishin krepët, mund ta shoqëroj me një sallatë shile, sallatë shile me pak avokado me krem djathi. Më falni, si që thash me sallatë shile me krem djathi dhe me avokado. Mund të bëj një sallatë me perime, të konsumoj me të. Mund ta konsumoj në drekë dhe në darkë. Ky ishte propozimi për im, propozimi im sot për gjithë ju miq. Mirë takoshim nesër me një tjetër recetë. Mirë pafshim.